Psolla dhe mjetet të ndryshme në drejtim të godinës së qeverisë dhe ndaj forcave të policisë. Tensioni vijoi për disa minuta, ndërsa 6 protestues janë të shoqëruar. Por a e kaloi testin e parë ky bashkimi grupimit Berisha Bardhi? Apo Oli Berisha si kandidat për kryeministër sonte? Si vjon aksioni pas kësaj proteste të kësaj dite? Neve na bashkohen tashmë në panel për diskutuar mbi gjitha këto pikpyetje të ngritura. Klevis Balliu, shefi organizimit Partinë Demokratike Rithemelimi, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Kënaqësim. Me ne për të ndihmuar me analizën do të jetë zoti Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Zoti Ben Andoni, mirëmbrëma, mirë se vini në debat dhe zoti Samineza, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Balliu, me peshën e organizimit dhe ja të kemi pas protestës, ai arriti pritshmërit apo i tekaloi ato kësaj radhe? Mendoj që është e qartë të thuash që është te kaluar, pasi sot ne kishim si qëllim shifrat e 7 korrikut dhe atë pjesëmarrje, por jo vetëm që u kalua, po duhet marrë parasysh jemi dhe në një ditë jave. Ndryshe nga protesta e 7 korrikut, çka vështirëson për shumë qytetarë jashtë Tiranës të marrin pjesë në këtë protestë. Por qartazi, vrulli dhe revolta e qytetarëve ndaj kësaj qeverie është shumë e lartë dhe është ajo e cila i zbretaton në shesh, nuk është organizimi. Por është revolta që ata kanë ndaj kësaj qeverie, babzia e kësaj qeverie në këto 10 vite dhe degradimi total praktikisht i kësaj qeverie në afera monstruoze nga inceneratorët tek sterilizimi e deri tek akuzat më të rënda që janë dëgjuar ndonjëherë në politikë, mund të them në gjithë Europën, ku të paktën në politikën moderne, ku zëvendës kryeministri akuzon kryeministrin se i ka kërcënuar familjen me jetë. Pra, në këtë situatë mendoj që kjo protestë ja ka arritur qëllimin për sa i përket pjesëmarrjes. Por qartazi ka një kërkes mbarë qytetare për një përshkallëzim të aksionit opozitar, i cili mendojnë është sot një detyrim kombëtar. Kur një qeveri nuk reflekton nga një pjesëmarrje e tillë dhe kaq masive, atëherë populli është i detyruar të përshkallëzojë aksionin e vet. Dhe mendoj që kjo do të vijë. Meqense leitmotivi i protestës ishte pjesëmarrja dhe ju thoni që ka kaluar edhe objektivin dhe pritshmëritë tuaja, besoj është ende herët për matje koncize dhe statistika. Por nga keni impresionin që është një paralele me 7 korrikun? Sepse edhe në 7 korrik kemi po njëti grup që është marrë me këtë çështje dhe jemi po njëti grup që i kemi matur në atë kohë dhe po ashtu edhe vetë pamjet e juaja do të tregojnë po të njëjtën. Po duhet marr parasysh që sot jemi në një ditë javë ndryshe nga protesta e 7 korrikut. Pra në këtë kontekst pjesëmarrja nuk është çështje për të diskutuar. E di që ka pasur gjatë gjithë kësaj kohe, për paktën 6 muaj që kjo parti nuk ekziston më, nuk ka më njerëz, nuk mbushin dot rrugën e shpresës e tjera me radhë nga këto mashtrime ala Carlo Bodino. Dhe ky ishte testi i forcës që ju besoni se e kaluat. Mendoj që pjesëmarrja sot faktoi dhe vërtetoi që e para qytetarët janë bashkuar dhe frymzuar edhe nga bashkimi i opozitës. Por mbi të gjitha, çdo gjë prevalon ajsa mund të themun me shumë modesti prevalon revolta e qytetarëve ndaj qeverisë. Është ajo, ne kemi takuar, kemi pasur një formë të këtij organizimi në terren duke takuar qytetarë të ndryshëm në dyqane, në biznese, diku të prisnin, diku jo, por një pjesë e madhe e tyre, jo vetëm që donin të merrnin pjesë, por mund të ishin të revoltuar me ne që pse jemi vonuar kaq shumë. Do të thonë, nëse kemi marrë ndonjë ankesë ndaj nga qytetarët, është pse e keni vonuar kaq shumë. Për vonesën e organizimit. Dhe ja të kemi në momentin. Zot Evangeli, çfarë ju tha pasqyra që pat nga protesta e kësaj pas dite? Vart nga të copa, kur thyet pasyre ka e shetë në kondat të copzuar edhe proteste? Po sepse ka disa kante në të cilat mund të shihet proteste. I pare njërë ka të bëj me faktin që është besoj i pa diskutushëm nga gjithë që ajo që ka ndodhi sot në bulevard është një lajm i mirë. Një lajm i mirë për opozitën e cila po gjenë kohezion, një lajm i mirë për qeverisin e cila më së fundi po shikon mirë a keq, po shikon një alternativë për ballsaj, sado që nuk e merr seriozisht, sado që përpiqet ta shmang ballafaqimin me të. Opozita është aty. Dhe kjo besoj se është gjëja e parë që duhet theksuar. Këndet e tjera për t'u parë pasaj kjo protestë janë të ndryshëm dhe gjykimi mbi të deli ndryshëm. E para njërë ka të bëjmë me simbolikën. Simbolika e lidhur me datën, me 20 shkurtin e cili është momenti kur ish diktatori shqiptar u shkul nga pjedestali, si për të thënë shqiptarëve që njerëzit që u dheqin këtë vend duhet të jenë të përkohshëm dhe nuk meritojnë pjedestale. Ndërkohë që e gjithë protesta e sotme, se cili foles dhe çdo shpirt që ishte në protest, ishte si një copë zguri që të përpiqej të ndërtonte pjedestalin e Sali Berishës. Në 33 vjetë, opozita apo e djathta ende nuk ka asnjë alternativë tjetër përveç Sali Berishës.
e kuptush me kjo sako vetë Sali Berisha, nuk largohet. Që do të thotë se simbolika e datës ishte e gjetur, por e abuzuar mbi të. Ku ishe azikundi, çfarë bëm të njëjtën gjë? Ose më sa çfarë se sot protestojmë. Ne shqiptarët kemi vuajtur nga statuje të cilat kanë zaptuar piedestale të pamerituara mirënjohje të shqiptarëve. Sot ne pam edhe një herë, po në simbolik, ngulmin e së paku gjysmës së shqiptarëve për të ndërtuar piedestalin e një individi të vetëm. Në këtë sens, ju them. E dyta ka të bëjë me sloganin, o sot o kur, që e përkthyer në të gdhirë sot, thuhet që në datën 21, sërish, është edhe një herë si për herë, sepse nuk ka kur, nuk ka një pikë kthese, nuk ka një pikë ndarse, nuk ka ndodhur asgjë e jashtëzakonshme. E në fakt edhe ky slogan ishte i recikluar. Po ne reciklojmë shumë gjëra, edhe gurët e statujeve, thash, pak më parë. Tjetra ka të bëjë me faktin që nuk po duan ta kuptojnë as në qeverisje, as në opozitë. Masa e qytetarëve, ajo pjesë e shoqërisë e cila kundështon, mohon, refuzon qeverisjen tashmë të gjatë të Edi Ramës, jo domosdo pohon rotacionin politik. Ajo është shumë e madhe në mohim, por është e pavveshur me flamurin politik të opozitës, sepse edhe opozita është rrishta se refuzuar. Me qita të nësërim në termat e pjesmarjes dhe realizimit të këti objektivi që e kishin për fjalë, a mund tjetë kjo një opozite knashur dhe një qeverisje në trandje? Është si një injekcion adrenaline që për momentin të mban 24 orësh në humor, pastaj rifilon e gjitha, sepse mënyra si ishin njësrohet të bërit politik, besoj se është e gabuar. Keq kuptimi i madh i të parit të gjërave sipërfaqësore, të gjërave që buçasin dhe jo të ideve të cilat të bëjnë për të menduar. Radikalizmi përkundër normalitetit, që për fat të keq opozitat në Shqipëri, qoftë Majta Dje, qoftë Dja Thasop, e përqafojnë me një ngazëllim të parrëfyer, është gjithmonë shumë më pak i dobishëm dhe ndihmon shumë herë më pak në rrugën drejt pushtetit sesa normaliteti. Do të kemi shansin të diskutojmë. Keni replik? Po, kam replik, se është një dëshirë e madhe për të thënë që është bëhet për këtë person apo për atë person. Sali Berisha s'ka nevojë që ta ngrejë kjo protestë në piedestal, se ka 30 vjet që është në piedestal. Nuk ka nevojë ta ngrejë kjo protestë apo një protestë tjetër nesër. Të duash ta analizosh këtë protestë për të thënë që se janë të këqij këta apo janë të këqij dhe këta, edhe ajo është një dëshirë. Fakti mbetet që sot në një situatë ku është populluar vendi, nuk është njësoj të mbushësh atë bulevard siç ka qenë 10 vite më parë, ku kemi pasur 3 milion shqiptar, sot kemi 1.5. Nuk janë 1.5. E dyta, mos futurojmë shifrat, të lutem, 1.5, 1.6 milion votuan në 14 maj. Po procesi aty shoqëtar, po procesi duhet ta presim të publikuar në qershor të shkaktosh përkohë që mos akuzojmë shifrat. Po pra 1.5, 1.6 milion shqiptar votuan. Pra tani ka të bëjë me financën për rrjetet e shqiptarëve. Të lutem 1.5 janë. Aq është censusi. E pandaj se bëjmë publik. Tani ora është 12 nëse kështu. Dhe fakti që sot këta protestues mbushën bulevardin, e thash në fillim dhe përsëris, është revolta që është ndaj kësaj qeverie. Tek po vija këtu, pash ta u lan ballën që zgërdhieshe duke dalë nga dera mbrapa kryeministrisë. Këta gjithmonë nga mbrapa e kanë qef. Dhe zgërdhieshe ky ndërkohë që 9 qytetarë janë arrestuar për çfarë? Ndërkohë që ky është për t'u arrestuar vet. Janë arrestuar 9 të ri, 8 nga Lushnja, 1 nga Klosi, mos gaboj, por duhet të ri verifikuar. Po çfarë janë arrestuar këta? Çfarë ndodhi sot? Kush u plagos sot? Kush u dëmtua sot? Askush. A kishte kapsolla për momentin e hedhjes së kapsollave? Një sekond, a e kanë pasur kapsolla? Ma sa konstatuam nga transmetimi drejt për. Hidhen kapsolla çdo natë viti 3. Hidhen kapsolla. S'ka të arrestuar. Pra, pse bëjnë këtë? Sepse janë të friksuar. Sa ta morën një mesazh. Dhe ajo do të përshkallëzohet. Mund të jetë që ka të drejtë Zoti Evangjeli apo dikush tjetër. Po nuk ndryshon faktin. Kjo protest ishte sot një nga protestat më të mëdha që kanë njohur këto kohë. Dhe vjen në një moment tetë kritik për vendin, ku presioni është maksimal, ku pushteti është kudo. Dhe mbi gjitha, Sali Berisha si ishte në shesh. Çfarë kujtoni se është
vogël ajo. Gjithsesi u drejtua po njësoj, nëse jemi tek efektivisht ai ka tek. Jo, minutë u drejtua po njësoj. U bë gjithçka është mundur, por edhe më shumë do të ishin, se janë të gjitha goditje që i bën opozitës, marrja e bulës, heqja e kryetarit nga terreni politik. Këto janë të gjitha goditje që i merr opozita, të cilat këto qytetarë ju përgjigjen sot. Dhe nuk mendoj të gjithë komponentët pas pak kur marrim dhe idenë e panelistëve nuk mendoj që bien analiza duke thënë që pse nuk e shikojnë si alternativa. Po, mos avendojmë këto me termin e replikave, sepse kemi panelistët pa të një idenë e parë. Mbylla. Nuk mund të thua që nuk e shohim si alternativë, se nëse se shifshin si alternativë, nuk dalin shesh qytetarët. Qytetarët dalin shesh se e shohin alternativën dhe janë sigurt se do të kemi shansin ta lexojmë edhe alternativën nëse është aty. Zotë Andoni, çfarë ju tha protesta sot me opozitës? A mund të jetë më kaq indiferente dhe neglizhente majoranca kur pak të demonstrim forcë numrash, po them se problemi i majorancës është që nuk e konsideron. Dhe ky është problemi i madh. Dhe nuk është vetëm për majorancën, por është për gjithë vendin tonë. Sensin kur ke gjithë ata njerëz që përballen me drejtësinë dhe mos reagosh, është problem. Nëse ke protest dhe nuk reagon, ka problem. A mund të jetë indiferencë një lojtë edhe pas kësaj që pam sot para kryeministrisë? Jo. Kjo do shifet nga hapat që do bëj, që do ndërmarri qeveria, të pak nga e lërë reflektim edhe tjera. Po me qëfar kuptohet, jo vetëm që zë ketë reflektim, por e gjitha do pritet nga opozita. Në mendimin tim, ndaj diçka tjetër, opozita sot e ka arritur qëllimin. Nuk jam atë që thot Zoti Balliu për pjesën e pjesëmarrjes. Unë dhe një treta e tyre njerëzve të ishte, për mua ishte misioni përmbyllur. Atëherë cilën qëllim ka arritur opozita? Sepse shtat koriku ka pasur masivitet shumë të madh dhe e dini cila ka qenë e bukur e shtat korikut, që ka qenë një pjesë e madhe e shqiptarëve të cilët nuk jetonin këtu në vend. Dhe kjo ishte gjë e bukur. Dhe Zoti Balliu duhet ta di më mirë se unë këtë. Ndërsa ka pas protesta ndaj Zotit Nano dhe të paktën nga përvoja Lenci dhe Samiu e din shumë mirë, ka qenë shumë më të mëdha nga pjesa e opozitës, më përmbajtësore, më strukturore. Po ka një problem për sa i përket protestës në vetvete. Është e njëjta koreografi dhe njerëzit kanë nevojë që kjo majorancë që po e merr goditjen kryesore nga SPAKU dhe dyta nga shqiptarët, refuzimi shqiptarëve duket në shumë qëndrime, nga ironia, nga rrjetet sociale dhe nga jetesa. Jetesa është ajo që ta tregon. Opozita realisht nuk nxjerr tamam objektivin afat shkurtër, objektivin afat mesëm dhe objektivin afat gjatë. Do të ishte më koncize, por do të kemi shansin ta diskutojmë gjatë programit. Cili është objektivi sipas jush i realizuar për te numrave për cilat ne flasim? Unë besoj grumbullimin e njerëzve dhe mbi të gjitha shikimi i njerëzve të Partisë Demokratike, pjesën e ri themelimit si të përbashkët. Pra, përgjigjja kundrejt ftesës. Kjo është sfida më e madhe, tani për tani. Por mendoj që ka hapa akoma shumë të mëdha, sepse akoma nuk është ndarë pjesa strukturore e grupit rithemelimit. Tashmë është gjithë kjo sinergjia e bazës që e mban lartë Partinë Demokratike. Dhe bashkojmë atë që Partia Demokratike në këtë moment duhet nxjerrë figurë alternative. Sepse po bëhet një problem shqetësues në demokracinë shqiptare që janë vetëm tre emra. Duke e shmangur pak Zotin Meta, Fatos Nano, Sali Berisha e Dirama. Shqipëria ka shumë e shumë njerëz tjerë, dhe po nuk e bëre këtë në këtë moment, kur artikulon për demokraci, kur artikulon për kanonet lartë. Dhe kur nevoja është e madhe. Kur nevoja është e madhe, atëherë nuk mund të shkosh para. Dhe diçka të fundit, është specifike për opozitat që gjithmonë e nxin jetën e vendit. Por aman kur vi në pushtet te bëri Rama, po kur vjen në pushtet, pasaj bëri shumë mirë atë bilancin e 100 ditëve, 200 ditëve, pasaj Zoti Rama u harrua krejtësisht. Që të ndërtimi realiteteve paralele. Ndërtimi realiteteve paralele. Dhe ky është një problem shumë i madh për... Po kjo analizë do duhet bërë nëse kjo opozitë do të vijë në pushtet. Por nevoja do e sjellë. Qoftë në këtë mandat... Rregullin e pashkruar nuk e ka demonstruar ta japi praktika. Pra nevoja nuk i solli dhe Rama recikloi tre mandate gati për të katërt. Por në këtë rast opozita ka dy ndihmësa shumë të mëdhenj. Që janë? Ka bilancin ekonomik, ka dhe SPAKU. Për fatin e keq SPAKU në anatemon,
për fatin e dytë keq tjetër, nuk luan mirë me shifrat ekonomike. Pa do duhet ta kapitalizonte dhe BTN-s pak. Edhe këtu më fal nëse do ma lejoni edhe kë. Programi Partisë Demokratike nga ana ekonomike i asistuar dhe nga kasi, ka qenë nga programet më të mira. Po ishin njerëzit e Partisë Demokratike që nuk dinin ta shpjegonin pjesën e madhe. Sepse nuk dinin ta shpjegonin apo nuk dëgjoheshin, sepse kjo është një diskutim më vete që ndoshta do të donte edhe debat më vete. Nuk dinin ta shpjegonin. Sepse ishte shumë përmbajtësor, shumë strukturor. Sotineza, a ishte kjo më e mira e mundshme e këtij momenti? Po, në këtë moment kjo ishte një protestë më e mirë e mundshme. Dhe krahasuar edhe me protestën e Korrikut që e përmend Klevisi, u them se ka qenë shumë më e mirë se sa protesta e Korrikut, dhe duke u nisur edhe nga kapaciteti i protestuesve që grumbulloi protesta, mendoj se një gjë specifike për këtë protestë ka qenë fakti se banorët e Tiranës kanë qenë më të shumtë. Ndoshta kjo lloj protesti nuk mund të ishte konfiguruar në këtë madhësi, në këtë përmasa, nëse banorët e Tiranës nuk do ishin persistent në qëndrimin e tyre kësaj here. Çfarë po protestat? Pra nga vjen kjo evidencë? Jo, unë mendoj duke krahasuar me protestat e tjera. Dhe duke patur parasysh që burimet për protesta janë shumë të janë pothuajse të shtërruara. Janë të shtërruara për shkak se pjesëmarrja është provë, se kush shkon në protestat e opozitës sot? Shkojnë në përgjithësi, ne kemi parë deri tani që shkojnë të vendosurit. Kush janë të vendosurit, domethënë pjesë e protestës? Janë antarët e Partisë Demokratike, të cilët mund mos jenë të revoltuar, mund nuk jetojnë keq, jetojnë mirë, mund të jenë militantët, simpatizantët e Partisë Demokratike apo simpatizantët e figurave të ndryshme brenda Partisë Demokratike ose të opozitës. Apo po themi targeti pa diskutuar. Dhe të revoltuarit nuk është se janë mbledhur vazhdimisht ose nuk është se Partia Demokratike ka patur mundësi për t'i mbledhur ose ka patur, si thua, një platformë përmes të cilës mund të thrisë dhe të revoltuar. Kapacitete logjistike, burime. Kurse kësaj herë un shoh se të paktën të revoltuarit e Tiranës e kanë mbushur sheshin, kanë qenë sot prezent më shumë se sa herët e tjera. Është detyrë e Partisë Demokratike dhe opozitës në përgjithësi që të administroj me mirë revoltën. Edhe njerëzit do të ishte kështu, besoj se kur qyteti është treguar si rëndësishëm. Është treguar si rëndësishëm, nuk është në kapacitetet e protestës që prodhojnë banorët e kryeqytetit, absolutisht, por është një nisje e mirë ose një nisje e mbarë dhe një shenjë e mirë për opozitën. Përkundrejt indiferentizmit të parë në shumë protesta të tjera. Po, në shumë protesta të tjera, protestat e opozitës në përgjithësi kanë qenë të miksuara midis banorëve të Tiranës edhe banorëve të qyteteve të tjera. Të ardhurat kryesisht janë kanë qenë protesta të cilat kanë qenë prodhim i strukturave, jo prodhim i situatës ose i gjendjes. Unë mendoj se tani është thyrë kjo lloj barriere ose ky lloj skenari që ka qenë për protestat e mëhershme. Megjithatë unë besoj se protesta nuk është domethënse dhe nuk është i vetmi indikator përmes cilit ne mund të matim fuqinë apo pafuqinë një opozite apo një partie politike. Protestat kanë kohë që kanë dalë prej këtij roli. Domethënë unë mendoj se që nga viti 2000 këtej ne nuk kemi pasur më protestën si një lexim qoftë edhe elektoral. Në kombinimi protesta çfarë bën? Protesta në okay, në rast keni referencën e 2019, keni referencën 2021, që nuk përkojnë për rezultatet elektorale. Protesta qarkullon përmes dogmave. Në kuptimin e mirë, aq sa mund të jetë mirë kjo fjalë, domthonë qarkullon përmes disa stereotipeve të tekstit, po edhe të thirrjeve dhe flet shumë pak për perspektivën. Në fakt protesta si instrument nuk e ka mundësi të shfaqë perspektivën aq shumë, domethënë më shumë shfaq dogmën çfarë me përmes të cilës ata përpiqen që ti mbajnë njerëzit të bashkuar, përpiqen ti mbajnë njerëzit të frymzuar, por pa një domethënie, pa një domethënie e cila zgjat ose funksionon me kalimin e kohës. Mund të thuash por nuk është një instrument idealisht mode. Unë po them që po megjithatë protesta sot është ndër të vetmet, ndër të paktat instrumente të demokracisë që u kanë ngelur në dorë qytetarëve shqiptar. Kush janë instrumentet e demokracisë më kryesore? Është të flasësh, të dëgjosh, të votosh, të numërosh si vot dhe të dalësh në protestë. Kështu që protesta është një për të folur, njerëzit flasin por nuk dëgjojnë. Votat qytetarë shkojnë në votime por nuk ua lexojnë votën, nuk ua lexojnë vullnetin e tyre, kështu që protesta ka ngel i vetmi instrument. Ajo çfarë duhet bëjë opozita në vijim, un të them se është domosdoshme të kemi jo vetëm pamje, jo vetëm Shqipërinë e Tiranës, qoftë në protesta apo qoftë edhe në diskurin apo narracionin e opozitës. Duhet të kemi edhe Shqipërinë e opozitës, Shqipërinë e Partisë Demokratike apo tala të saj. Do të ishte alternativa. Duhet operojnë me alternativat dhe ky është ai segment i perspektivës që nuk e prodhon dot protesta, por që e prodhojnë aktivitete të tjera, të cilat se au fol për alternativë sonde. Do të ndonë ke një ndërhyrje? Kam fakin ndërhyrje.
Në qoftë se është e vërtet që pjesa më e madhe e protestuesve vjen nga Tirana, në formë mënyre tregon një ringjallje të mirë të Partisë Demokratike dhe kjo është shenjë. Po nga ana tjetër ka dhe një shenjë të keq. Që është problemi bazës. Sepse me gjithë aksionin që ka bërë Partia Demokratike, ka kohë që Partia Demokratike ka humbur bazën. Dhe kjo është evidente kur shikon përplasjet ndërmjet dy krave. Dhe një lloj apatie që rrjedh nga mosgjetja e ngjujet përbashkë. Megjithëse ata thonë se ngjizja ka rifilluar nga baza. Po nuk e patëm një lloj stratigrafie të tillë, nuk mund të gjykojmë. Ndërsa për sa tha zoti Neza, u ndajmë vetëm një gjë të vogël, nëse më lejon. Nuk mund bësh dogëm në një përmbledhje të tillë. Po ti duhet të çosh drejt aksionit dhe aksioni realisht ka nevojë për projeksione, ku se dogma i mban ashtu siç janë në mendimin tim. Në stagnacion. Nëse më të shtoj edhe diçka, sërish dy skaje, që duke se përjeshtoj njëri tjetrin për që rrëfejnë edhe rezultatin e protestës. Fitoria më e madhe e opozitës nuk ishte të bënd të ke numri i njerëzve që mblodhi, që gjithsesi është një shifër relative. Ishin shumë, mund të ishin më shumë, a mund të ishin më pak. E karta fituese në protestën e sotme ishte paqja që buroi nga kjo protestë. Me përjashtim të 2-3 incidenteve sporadike të cilat janë krejtësisht normale, një lloj si teshtima, nuk pati asnjë problem tjetër të krijuar nga turma e njerëzve. Nga ana tjetër doli në dritë të keqe policia, e cila nëse pak u dy episode që unë ndoqë, njëri prej tyre ishte tashmë edhe mbas shtëpinë suaj. Bëhet fjalë për 6 apo deri në 9 protestues të shoqëruar. Po, sepse shifrat nuk janë në dekretin saktë. Të cilëve është ushtruar dhunë. Ushtruar dhunë. Jo proporcionale, jo e panevojshme fare. Do të kemi shansin të shohim se kemi pamje të ekskluzive nga momenti shoqërimeve. Ka përzyer dhe e panevojshme. Çfarë do të thotë me këtë? Ky lloj kontrasti është ai që duhet të nënvizohet. Pase ishin 10, 9 apo 11 sërish lojë në shifrave në Tiranë nuk e ka fituar askush. Doktori do dalë nesër, do thotë kjo është protesta më e madhe e 33 vjetëve. Gjysmë milioni shqiptarë të hedhur në shesh. Do dalin socialistët, do thonë që ishin shumë pak sepse nga pamjet me dron njerëzit ishin të shpërndarë, vërtet ishin. Para socialistët mund të mos dalin se nuk duan ta faktorizojnë pamjet e dron para protestës së zotit. Bashkisë së para zotit protesta i filmuan gjithmonë. Punuan punëtorët e gjelbërimit për ta bërë Tiranën edhe një herë të pastër. Dhe nën protestuesit me molotov në dorë ishin ende ato mesazhe të shkruara me drita të kuqe për dashurinë. Ne qeverisim po me dashuri. Do vazhdoj pra, ka që parashikuesh me kemi edhe reagime dhe institucionet. Këto dy skaje kam përshtypjen se do të vazhdojnë të kujtojnë gjatë. Po të ishte për shifre, ka pasur masivitet edhe më të madhë në protestat e dimrit të 2019-ës. Po nuk ishte ajo që duhej. Zjarri, tymi, forca e ushtruar, gazi lotësjellës. Ishte një lloj si një këmbë rënde veshur me çizme në frenin që ndalon vetë. Meqense ne sollës në vëmendje këtë kontrast, ne po sillim pamjet ekskluzive që gazetari Adysjena Julka Sapi ka pasur shansin të filmoj aty në vendin e ngjarjes kur janë bërë disa prej shoqërimeve që edhe ju me të drejtë quani jo proporcionale në raport me atë çfarë demonstruan këta protestues, ishin disa kapsolla tymuese me ngjyrën blu, që në fakt ishte zgjedhur edhe simbolika e kësaj proteste, ishin larg kordonit ku ndodheshin eksponentët kryesor të Partisë Demokratike, madje disa prej tyre në këtë moment edhe ishin të larguar nga protesta, por gjithsesi disproporcionaliteti në shoqërim u duk dhe provohet edhe në këto pamje që ka siguruar Adysjen, ndonse ka qenë shumë pranë vendit të ngjarjes në ato momente. Ktu bëhet fjalë për dy shoqërime, dy prej cilave ne kemi arritur të ndjekim me kamera, ndërkohë që deri në momentet që flasim raportohet për 6 deri në 9 persona të shoqëruar nga protesta. Ja shohim pak sekonda nga këto pamje ekskluzive, si janë shumë afër kordonit të forcave speciale, të cilat zëvendësuan në shumë pak sekonda kordonin e zakonshëm policor, ja tek është momenti. Mirë do të ishte që këta djemë, cilët do qofshin, që duket se nuk kanë bërë absolutisht asnjë gjë të madhe përveç se kanë shprehur bindjet e tyre, të mos e ngrysin natën në qeli, sepse nuk është gjë
Ase udhës, ase dur dhe ase vyrë për rëskënd. Besoj se ky do të jetë një lajm që do të bëhet i ditur, do të verifikohet për çështje minutash, ndoshta edhe orësh se çfarë do të ndodhë me fatin e tyre. Unë i kërkoj regjisë që ta ripërsërisim edhe një herë momentin e shoqërimit për ta ripar, ndonse janë pamje ekskluzive të A2CNN. Pak më parë mbas shpinës suaj ishte njëra prej tyre, ka përzenin. Ajo aty ishte. Është e njëjta pamje, të cilën kemi shfaqur edhe pas në ekran, tani e kemi edhe në ekranin e plot për ta parë më saktë dhe audienca. Ja tek është kordoni, në ndërkohë që do vi për çështje sekondash edhe momenti i shoqërimit. Ja këto ishin hedhjet e tymuesve, kapsollat. Sepse pragu i tolerancës që duhet afroi policia në këtë gjë është shumë më i lartë se ai që ka demonstruesit. Dhe socialistët të cilët rregullisht janë rrahur në demonstratat e tyre të dikushme, do të bëjnë një pjesë e cilëve janë të veshur edhe policë, do të bënë një mirë të kujtonin të shkuarën. Partitë shkojnë e vinë edhe në Shqipëri, po mbetet ajo thënie e përjetshme, mos i bëj kur tjetrit atë që zot donin të të bënin ty. E kjo do të ishte në parim, në praktik, ajo se çfarë ndodh me policinë, me urdhrat, me dirigjimin? Nuk ka qenë e bazuar mbi këtë prezumim dhe parim për cilin po flisiu. Nëse ky kjo praktik do të shkoj kundër këtij pranimi shpejt e drejta që është e lëvizshme mund të ka përzej Matan Gardit. Mfal pak. Ja ti ke keni po mund të merrni fjalën, sigurisht, meqense po shohim pamje edhe për pak sekonda. Tani arsyeja pse kjo është disproporcionale është sepse nuk ka policë aty. Ty ka trafikant. Po nuk ka policë, un po shoh me qindra dhe në informacionet e mia janë 1000 nga të gjitha. 1 minutë, më lejo ta mbaroj. Un shoh që janë policë ata. Un po them që janë të mbushur me trafikantë. E jo më kot këtu, 60 persona, 60 efektiv policie para një muaj kanë dhënë dorëheqjen, sepse janë të kapur tek telefonatat Sky. Policia e shtetit është e inkriminuar nga koka deri te këmbët. Jo që kjo të mohojmë faktin që aty ka efektiv ndershëm policisë dhe ka sa të duash. Por që aty është mbushur me trafikant apo përdorues të niveleve më të larta të kokainës dhe të shumë drograve tjera, kjo është e pamohueshme dhe mjafton vetëm një test i bësh këtyre të pestëve që kanë ndërmarrë atë aty, njërin prej cilëve e njohun. Shumë mirë. Arritët të identifikoni, po, ishët në afërsi? Po, tani. Jo, e identifikova tani. Por do më duhet që ta konfirmoj, nëse është ai apo jo. Tani, këta trafikant, të cilët veshin këtë uniformë policie nga një krye trafikant, që është Aulan Balla, Aulan Bego Balla, i përfshirë edhe në ato telefonata s'ka dhe prandaj ku shkoj tek Interpoli, nuk bëri dot një foto as me rojen e Interpolit, tek dera, këta kanë vetëm një detyrë, të shprejnë dhe të tregojnë shefit të tyre se sa të egrë dhe të fuqishëm janë kundër kundërshtarit. Por e vërteta është kjo, nuk i tremi kapsolla ata që bëjnë këtë lloj aktesh. Ato i trem fryma që ka kjo protestë. Ata gjithse cili për atyre do mbajnë përgjësi, se kjo protestë nuk u mbyll. Kjo protestë do të vazhdoj, dhe kjo aksion do të vazhdoj. Ta cilët kanë ndërmarrë këto hapa, janë të mirë pritur të ndërmarin, ka pasur dhe të tjerë që i kanë ndërmarrë dhe kanë marrë përgjigjen që meritojnë, dhe këta do të marrin përgjigjen që meritojnë si qeqo. Qëpar do të thotë përgjigjen që meritojnë? Në fakt, epizodet të kësaj natyre, në mos dhe më të agravuar edhe më disproporcionale se kaq, janë parë dhe në protesta tjera. Kush ka dhënë llogari për këto epizode? Kanë dhënë llogari, sepse një pjesë mirë të atyre që kanë bërë këto lloj aktesh dhe ka qenë një denoncim i oni bërë para një muaji me emër dhe mbi emër të disa nga këto efektiv policie, nga Partia Demokratike, të cilët sot janë burg. Dhe këta do të marrin përgjigjen që meritojnë të marrin. Por unë falenderoj shumë dhe zotin Vangjeli dhe të gjithë analistët, të cilët me drejtë edhe e shikojnë këtu siç mund ta shikojë çdo qytetar shqiptar që ç'është gjithë ky agresivitet. Kjo ndodh kur ke një qeveri të ndërtuar mbi bandën. Arsyeja pse nuk i konsideron, është vërtet që nuk i konsideron qytetarët, nuk e konsideron parlamentin, nuk e konsideron pluralin, nuk konsideron rregullat, pse kjo është një qeveri që nuk jeton me rregullat, jeton mbi rregullat, mbi drejtsinë. Kjo kërkon ta kontrolloj drejtsinë. Siç është dhe e vërtetë ajo që thon që kjo opozitë duhet të ketë një alternativë. Analistët duhet të jenë të qartë cila është. Mund ta kemi thënë një herë mbas se s'ka mjaftuar, duhet të thon përsëri. Mbas se është thon sot, duhet të thon përsëri nesër. Që kjo alternativë tjetër është shumë e drejtë mbas se kjo është një dobësi e jona, por duhet të thon edhe një gjë tjetër që nuk jemi një opozitë në kushte normale. Ne jemi një opozitë e cila ende sot mbahet pengbula nga qeveria. Po, por ende sot nuk besoj se do të jetë më një justifikim i vlefshëm ndërkohë që 2025 apo. Po, thash, unë e njoh që kjo mund të merret një dorë rregullimin tuaj, domethënë, ndërkohë që rregulloni vetveten, mund të rregulloni në alternativë. Unë e njoh që kjo mbase është një dobësi jona dhe mbase ne duhet të fokusohemi më shumë dhe nuk e heq asnjë presi asaj. Por sot mendoj që është e udhës të diskutojmë
Kjo protest, cili ishte mesajin në këtë proces? Në këtë protest, mesajin me ndojë qartë ishte që ka një frym antiqeveritare, aqtë madhe sa dhe ditë martë, se ju thoni Tiranës. Po pa tjetë Tiranës, nuk vinë do të ata nga rrethet cilët punojnë, janë punë, dhe në 4 e gjysë, në 5, në 5 e gjysë filloj protesta. Nuk vinë do të direktu sepse dhe nuk thehen do të, se s'keni më asë autobuza për të kryurë. Nuk s'kan asë para për të shëndruar produktimin. Për posë faktit kushtet ekonomike që janë katastrofë, tu pa tjetër që ka dalë Tirana, por Tirana delë sepse është bashkuar baza e Partisë Demokratike dhe funksionon organizimi për të shkuar derë-mderë në çdo familje dhe qytetarit të Tiranës apo kudo. Do më lejoni pak sekonda, sepse regjia më informon që ka pasur edhe një epizod tjetër, të cilin ne nuk e kemi parë deri në këtë moment në pamje, meqense jemi tek diskutimi i incidenteve. Shkëlzen Berisha, djali i kryeministrit Sali Berisha dhe disa persona të tjerë që shoqëronin janë përplasur me efektiv policie më njëherë pas përfundimit të protestës së opozitës. Sipas asaj që ka raportuar gazetari Adysjena Julka Sapi, Shkëlzen Berisha po filmonte me celular në ti, pikërisht shoqërimin e dy të rinjve që ne i transmetuam tani nga ana e policisë, kur një prej efektive i është afruar dhe ka kapur nga dora duke u përpjekur ta ndalonte që të filmonte pamjen, megjithse nuk ja ka arritur qëllimin, të raporton gazetari ynë. Menjëherë janë afruar edhe mbështetës të tjerë të opozitës, të cilët i kanë kërkuar llogari efektivit civil, por ky i fundit është larguar duke mos arritur objektivin. Filmimi nga Doti Berisha dhe disa prej mbështetësve të Partisë Demokratike ka vijuar mbi epizodin e njëjtë që transmetuam edhe ne pak sekonda më parë. Problemi më i madh këtë duhet ndaj dhe më vjen mirë që Lenci e kapi si ide, është përdorimi civilëve. Civilët të cilët kanë atribute të ndihmojnë këto, janë të papranueshëm protesta të tilla. E para sepse policia të paktën me ato që thotë duhet të arrit disa standarde, jo thjesht për këtë kohë kur ata po shërbejnë, po duhet krijojnë një standard për gjithë të ardhmen e policisë. Për arsyeën e vetme që policia jonë është një nga institucionet e cila është më problematike në këtë kohë, dhe për çka arritjeve që nuk duhen mohuar në disa vende, ose të paktën të themi deri diku modernizimit, problematiket e saj sfumojnë jashtëzakonisht të gjithë këtë. Dhe në mendimin tim, protokolli i ruajtjes ka qenë shumë problematik. E pare jo, që fenomeni i civilëve është i rëndom për protesta, sidomos ato të organizuara nga opozita, dhe ja që kemi edhe një epizod me Zotin Berisha. Dhe pa identifikuar dhe janë problematik. Kontrolluar për ligjin, nuk lejohet. Nuk lejohet, sepse janë pa identifikim, pa numër. Dhe nuk lejohet nësata efektiv që ishin pa numër. Dhe diska... Që kanë ndodhur edhe në protesta tjera të opozitës. Kanë ndodhur në protesta shumë të vështira se këto që janë përdorur dhe femrat policisë. Edhe janë sakrifikuar, madje ka pasur dhe incidente të agravuara me femra. Ka pasur incidente, por kjo tregon një lloj statusi. Do të mendoj që policia nuk duhet ta uli nivelin, kurse në këtë mënyrë, duke krijuar këtë lloj precedentesh, precedenti sjell precedentin, dhe këto krijojnë probleme. Por në këtë rast duket se regjimi është politik dhe jo teknik, si do duhet të ishte nga hierarkia e policisë së shtetit. Po policinë në këtë rast e mban ajo përgjegjësinë, dhe përgjegjësia fillimisht është teknike, ndërsa ajo që abstrahojmë ne pastaj është patjetër që është politike, dhe ky është problemi i qeverisë sotme, që në këtë rast pa bërtitur e tregon problemin e vet që ka frikë. Dhe pse rezulton që është mbrojtja problematike ose dëshira për të izoluar? Zotineza? Ka një problem të madh për disa repartet e policisë në të gjithë Shqipërinë. Trajnohen për dhunë, trajnohen për vendosjen e ligjit, por nuk trajnohen për të drejtat. Këto çdo dyja këto të shkojnë njëra me shkojnë njëra me tjetrën. Domethënë nuk mund të mëshosh njerëz dhe mos ta pasqyrosh të tjetër anën tjetër, sepse kthehen pastaj në rreparte brutale. Dhe ne kemi pasur rast që në 4 vitet e fundit janë vrarë dy të rinj prej policëve të tillë, të cilët nuk ja kishin idenë fare që në rastet e kryer së shërbimit duhet të kesh një procedurë dhe një trajnim në lidhje me procedurën, po do me lidhje me respektimin e të tjetrit. Edhe ati që bën faj, edhe ai ka disa të drejta. Pra veç tjera që konsideroni edhe elementin e paaftësisë? Natyrisht është elementi paaftësisë, është elementi i mungesës së transparencës në rekrutimin e policëve. Policët rekrutohen përmes objeksioneve politike, nuk janë të pakta rastet, nuk e di se sa mund të jetë prezant kënd policinë e shtetit ku futën patronazhistë, po tek policia bashkiake janë në mënyrë masive. Akuza e Zotit Balliu dhe një pjesë të mirë të eksponentëve të opozitës është më e rëndë se kaq. Që janë trafikantë, që janë përdorues. Si akuzë, ajo që mund bëjnë sonde policia që të zbutë sa do pak të dhunën e panevojshme dhe ndërhyrjen e civilëve që ishin krejt të panevojshëm, të liroj menjëherë protestuesit,
nga qelit e komisariatave dhe t'i lënë të shkojnë në shtëpi. Dhe Balliu, e quajte akuzë sepse po flisit edhe për kushtet aktuale për disa efektiv policie të cilët janë në detyrë dhe po ushtrojnë detyrën edhe për Minnesota. Jo, janë në detyrë. Meqense më thatë që identifikuar si një prekurë. Nuk janë akuza, janë të faktuara, nuk është akuzë, është faktuar që kjo është një polici që në 90 vite mund të kenë dalë me qindra dhe me mira efektiv policie të infiltrojnë pjesë botës narkotrafikut. Tani kur ndodh një është një rast, kur ndodh dy është një rast, kur bën qindra nuk është rast, është sistem i ngritur në polici dhe një nga njerëzit më të aftë, më të një nga arkitektët e gjithë kësaj, ka qenë Gasajmir Tahiri, po edhe Taulan Balla, i cili është i përfshirë gati në çdo grup kriminal që ka Shqipëria dhe emri Taulandit, nga Raman Rajat dhe deri në Elbasan. Është njeriu i cili është ministri i Brendshëm i vend. Po ai është ministri i brendshëm në këtë shtet sepse ka lidhje me krimin. Jo, se e pash tani un kur doli nga mbrapa te kryeministria. Sa ai njësoj si çdo mafioz tjetër, këta dalin gjithë nga mbrapa. Si çdo mafioz, sepse është mentaliteti i tyre. Ky është po i njëjti person që ishte që shkonte në komisariat dhe u thoshte atyre nxirreni nipin e Ramanit, nxirreni djalin e Ramanit, ai është dënuar me burgim përjetshëm sot. Ky është po i njëjti person që del tek çdo bisedë kriminale në Elbasan, edhe kur bëhet fjalë për vrasje, është po ky. Ky është i njëjti person që del edhe tek telefonat Sky, është Taulan Balla. Ky është bërë ministër në këtë shtet sepse ky ka sepse ka lidhje me krimin. Ju kujtoni luftonte këto grupe ku ju thoni se bën. Po sepse kjo është një qeveri që është pjesë e këtij krimi, është në partneritet me këtë krim. Ktu sa më i lidhur ti je me krimin, më lart shkon. Ai që ka lidhjet më të fuqishme me krimin në gjithë karrierën e vet është Edi Rama, prandaj është ai kryetari i partisë. Ktu po pive drogën, hecën përpara, po patë lidhje me drogën bësh dhe ministër. Ju e dini shumë mirë, do të shkoj që të bëjmë këtu, ju keni ministër, ministra, të cilat janë të lidhura ngushtësisht me eksponent të niveleve më të larta të krimit organizuar. Ju keni parë trafikant dhe kriminal të dalë, ju keni parë njerëz kriminal të dalë nga burgu dhe janë futur në punë. Kurse sot këtu nuk ka një qytetar që të gjejë vend punë. Kurse këta e gjejnë për njerëz që dalin nga burgu. Ju keni pas trafikant të marr nga Belgjika, nga Italia, nga Gjermania dhe janë marrë këtu janë bërë kryetar bashkish. Këto e kanë krimin partner, kanë pjesë të tyre në rrjetin e dekriminalizimit edhe jo vetëm, edhe të spakut. Zoti Evangjeli kishte një pyetje për zotin Balliu? Tha ju e dini mirë, unë nuk e di. Çfarë nuk dini ju për shembull? Ministrat e këtu, Spiropali e ka lidhjet me krimin organizuar deri në fytyrë në Shkodër, me Bajrat ka qenë tavolinë me Plum Gjokën, ka qenë tavolinë e kishte kryetar të qendrës së votimit. Është turp të bësh sikur nuk i di, nëse do të jesh bësh si qort, bëj, po këtu ne të që jemi qort, themi gjëra siç janë. Këto janë akuza që peshojnë. Edhe zona Spiropali është një prej figurave më aktive në Partinë Socialiste Ministre. Po, zona Spiropali është e deleguar dhe është drejtuese politike e Qarkut Shkodrë. Në të cilës kryetari i qendrës së votimit përfshirë dhe ju, keni djeri dhe informacione, do të bënit denoncimin, kemi bërë denoncimin, kemi bërë publik, mund të një thjesht po ju akujtoj. Kryetar qendrës votimit i cili ka përjashtuar Akil Krajën, shefin e kabinetit Sali Berishës nga qendra votimit me 4-5 persona me vete, ishte njeriu që rrinte krah Spiropalit, që ishte Plum Gjoka. Plum Gjoka, e njihni Plum Gjokën? Ne keni dëgjuar ju? Unë kam dëgjuar. Edhe ne e kemi denoncuar që e shpallën dhe investitor strategjik. Pas asaj po pastaj u fut në burg nga Belgjika, jo nga Drejtësia Shqiptare. Pra, këto janë të gjithë të lidhur me krimin organizuar, sepse këta krimin e kanë partner. Kjo që vjen bashkë me krimin. Nëse këto janë fakte dhe prova, edhe dëshira juaj për ta çuar në fora të institucionit. Tani ju në çfarë zonë dëgjoni Raman Raja, Bajra. Ju e punë gjoka. Ju duhet i kanalizoni ku duhet në institucionet denoncimet tuaja. Atje kemi çuar po institucionet edhe një fakt lanë në shtëpië të Sali Berishën dhe lirëruan nipin e Raman Rajës. Këto institucioneve ju bëjnë një fala. Se këto janë institucione, këta janë legë nosje e institucioneve shtetit. Janë institucione të cilave mund t'ju drejtoni. Si quhen institucione? Nuk mund quhen institucion. Një institucion që nxjerr kriminal nga burgu dhe i fut punë në përbashki dhe mban në arrest shtëpi liderin e opozitës. Çfarë ti quhen institucion? S'keni akoma reagim nga institucionet për atë kafshëri që u bë atij djalit, 24 vjeç ishte ai çuni, 24 vjeç me atë dhunë nga civil, cilët as nuk duhet të ishin atje. Keni fjalën për shoqërime të sëmundshme? Po, shoqërim, kë do të bëjmë? Ndërkohë do të ketë një reagim zot Evangjeli. Shikoni si ndryshon në verbin politik qëndrimi ndaj asaj që ka ndodhur, që është një vërtet objektive që shikojnë të gjithë, varësisht mënyrës se nga e shikojnë, me syzet e opozitës apo të opozitës. Ku është shihni këtë ndryshim syzesh? Se deri tani po flisim për fakte dhe konstatime. 11 është shëruar. 11. Po. S'po flas më për fakte. Po vazhdojmë.
dhe besoj se edhe shoqëria shqiptare, edhe zërat publik e kanë emancipimin e nevojshëm të thonë, po, ai shoqërim është i padrejtë, sepse është mënyra se si është bërë. Se si do të vej puna më pas është tjetër histori, po mënyra është jo proporcionale, dhuna është jo proporcionale. Po, besoj se kjo është i konstatim lehtësisht identifikueshëm dhe nuk është çështje syre. Por, zonjë, jo, prandaj po ju them, varësisht kënd vështrimit, në 21 janar, mbas atyre dyerve që sot ishin binduar, janë derdhur plumba dhe kanë goditur në mish njeriu. Kanë vrarë njerëz. Edi Rama me urdhër vetë me njeriu në vetë. Kanë ekzekutuar, kanë ekzekutuar. Edi Rama do të ishte në burg në bulevard. Edi Rama do të ishte në burg. Në kombin një vepre penale e cila nuk shkon më shumë se 3 vjet heqje lirie dhe u ekzekutua që është e pafalshme. Kush do të kaftë kjo por Edi Rama do të ishte në burg. Unë jam plotësisht në burg. Kjo legjitimon asnjë skem tjetër. Edi Rama do të ishte në burg. Do të ishte në burg. Edi Rama do të ishte në burg. Komandantin e grupit zjarrit ai ka bërë, jo vetëm kryetar bashkie, po e ka bërë miliarderaj. Për këtë punë ka bërë. Prandaj troket gotat. Sa ai 21 janar në kandidimin e pushtetit të vet. Pas shpinë miliarder bën vetë mënyra e të folurit në këtë mënyrë. Kaq bardhëzi. Ndoshta është e modës të thuhet në ekrane. Po e disa neveritse është për qytetarën shqiptarë që dëgjon. Jo, më jo, kjo botë ka shumë gjyre. Dhe vëngjeli qytetarët shqiptarë shohin po njësoj si ne. Dhe të thuash, e gjithë policia është e inkriminuar, ata janë trafikantë. Kushta jo në fakt nuk tha këtë, se tha që aty po diskutojnë që ka njerëz të ndeshur. Më fal, pra më fal. Lexojmë një se ti bën shënime, nuk e thash ashtu. Jo, bën shënime për atë që thua ti se. Atë po nëse referohesh më bën shënime. Në fakt ai ishte një prej shprehjeve eksplicite, jo e gjithë policia e shtetit është e këtij modeli. Prit, prit. Kthe e shife. Po vjen se shife jote ishte sërish në kundërthënie për po them edhe një. Jo, janë të gjithë kriminal, janë të gjithë bandit, por nuk është kështu. Ata janë të lidhur të gjithë me krimin për këtë qeveri dhe kjo qeveri po është e lidhur gjithë me krimin. Kjo mënyrë të folurit. Po kurse për efektiv të policisë të tash, ka efektiv të ndeshëm kjo mënyrë të folurit. Ti duhet të dëgjosh me vëmendje jashtë realitetit. Jo. Duhet të dëgjosh më vonë. Ti Evangeli besoj se ka një kontrast dhe diferencë retorika një përfaqësuesi politik me tuaj që jeni analist. Dhe kjo pikrisht për këtë gjë, sepse po të njëjtën gjë në mënyrë bardhëzi e bënin një pjesë e socialistëve dje. Dhe papritur në momentin që erdhën në pushtet, kur hypën në zyra dhe filluan ta shikonin botën ndryshe. Dhe kjo është diferenca e madhe. Do me thëmë, Partia Demokratike nuk mund të vi dot në pushtet, dhe këtu rikthejmë edhe njërë këtë tema, e sa që po flasim, nuk mund të vi në pushtet thjesht dhe vetëm në emër të mundëhimit dhe të nxirjes dhe të katranosjes e kundërshtarit politik. Imagjinoni. Evangeli, a është katranosje kur flitet për fakte dhe konstatime se këtu jam e paqartë? Nuk ka katranosje, flitet për një gjë që ka ndodhur sonte. Një gjë njëri për ato çfarë sapo thash tani, akuzat që sapo thash. Jo tek e qelluara me çifte. Po ju pyes për fakte dhe konstatime. Që hapen të gjitha saçmet kështu. Ajo që po ju them mund ka të bëjë me këtë detaj pra. Qoftë edhe për këtë që ju thash. Shikoni diferencën. Shikoni diferencën. Nëse ne themi që është e padrejtë ajo që pam, kini parasysh që në krahun tjetër janë derdhur plumba. Po ka derdhur po një gjë po detyroni të rish për derdhur po një. Ajo çfarë ka ndodhur në 21 janar dhe që është pa diskutime pa falje, nuk legjitimon asnjë paralele tjetër. Nuk thash kështu. Asnjë akt disproporcional që do. S'është ai vezë se skemë vetë e PS-s. Skemë vetë e PS-s, sa kanë një gjë shkon në 21 janar, kjo që e kanë bërë vetë për të punën. Po flas, un po flas edhe një herë për revolucionin të cilën nuk e shikojnë. Nuk është merit e tyre, mund të jetë merit. Të dy partitë ndha në protesta i kanë vujtur plumbat. Në kohë të ndryshme po i kanë vujtur plumbat. Ne kemi vojtur në parlamentin nga deputetë. Ajo çka aksidente tragjike nuk njihen as evolucion. Dhe ky mund të jetë një evolucion. A mundet një seri që po të them? Një seri që të flasim më radhë, mbyllen idenë së vajit. Ajo çka ka të bëj? Përfshi edhe me ato pamje gjithashtu, sepse këtu e kisha fjalën. Radikalizmi nuk arrin të prodhoj atë çka presin të gjithë. Një pjesë e shoqërisë shqiptare apo dhe opozita, normaliteti e bën. Numurohen demonstrusit aty, dhe thuhet që janë shumë. Imagjinoni, çdo deputet i opozitës në parlament numërohet 10.000. I jep zërin e vet 10.000 vullnetëve njerëzore që kanë votuar për të, që e kanë refuzuar. Ta bëjë deri. Do të thoni që do duhet të përgjigjesh një deputeti 10.000 vullnete për të protestuar? Do të duhet. Normaliteti të skepsa të përdorësh për si relativizim për ngjarjen. Do të thotë që deputet 10.000
Letë ishin, letë jenë në shesh. Letë jetë ky shfrim, ky mohim ndaj qeverisës, po të jenë në parlament. Pra nësë, unë po shkoj ca për teja saj që edhe po thuhet, cila është mënyrë që opozita të faktorizohet si alternativ për të ardhur në pushtet. Sepse ndryshe, do gdhjet 21 janari dhe 21 shkurti dhe do të alternativën do ta diskutojmë pas pak, pasi të dëgjojmë edhe një pjesë fjalë nga zoti Ballim. Një sqarim se u hidhën fjalët. Në pak sekonda ju lutem, sepse duhet të marrin fjalën dhe zoti Leza në zonën. Një herë dhe po e specifikoj prapë me që kanë probleme me dëgjimin. Në policinë e shtetit, e cila është mbushur nga kjo qeveri me trafikant, ka efektiv të ndershëm sa të duash. Mos e përsërisni vetveten, ishit në transmitim të drejtë për drejtë dhe audienca ju ka dëgjuar. Edhe për ta sqaruar. Ka efektiv të ndershëm të cilët e vuajnë mbas edhe më shumë se ne gjendjen alarmante të policisë së shtetit. E dyta, për krimet që ka bërë Rama, qoftë kjo e 21 janarit që trokiste gotat me shpresën që të kishte diku një vrasje, një vdekje, aq shumë sa Erjon Veliaj ishte mbushur xhepat e vet me bojt kuqe dhe e goditi në kokë zotrin atje dhe ja bëri kokën e kuqe flak. Lutem mos i rikthejmë kësaj retorike të ndjetruar dhe të gjitha banet e njëri se kontinuar të bëra mbylla, e mbylla. Dhe nëse doni unë ju jap dhe videon vetëm të ma premtoni që e nxirrni tani aty. Jo, tani është e pamundur se do të ndjekim diçka tjetër. Një person që ka marrë shtëpi sot me urdhër të po kësaj qeverie për pikërisht sepse këta do në fakt komandantin e grupit zjarë, jo vetëm e bën kryetar bashkije ka, po e bën miliarder. Por këta këtë kanë, duhet të nxjerrin gjithkohës një paralelizëm. Nuk bën dot paralelizëm, se ka një parti që ka fuqi Shqipërinë NATO, dhe ka një parti që vetëm ka vrarë dhe ka vrarë. Ne tani jemi retorikës së jetës dhe nuk kemi pse riciklojmë sot në një moment kreatori për vendin. Kështu një ndërhyrje do të nesër azi dhe ndoni. Po. Vazhdo. Jo, vazhdo. Sot e ndoni? Jo, ka një problem me relativizimin. Nuk mund ta quash policinë në përgjithësi kështu, vetëm mendosh trupat speciale, domethënë, me ato inkursione që kanë bërë, me tërmend ke respekt. Tashi vim ke faqja tjetër, një pjesë e këtyre kanë dekonspiruar dhe kjo është pjesa e keqe. Po ti që duhet ndaja me që tani po shkonte policia është kjo. Problemi më të madh ja ka bërë politika, sepse duhet kishe një vetting të filluar prej kohësh për policinë. I cili nuk vazhdoj dot. Dhe këtu është thembra Akilit, sepse policia me tërmënd tek ne në rangjet e larta ka probleme. Edhe ndoshta ngjecja e vettingut është prova më e mirë në këtë drejtim të dyshimeve për cilat ne po flasim? Po, dhe nuk mund ta relativizosh në këtë mas, për arsyen e vetme që janë individ të cilët kanë kontribuar. Zotë Donë, falë se më vjen një informacion, 5 nga protestuesit janë keq trajtuar dhe janë dhunuar, për cilët patjetër do bëhet edhe një që besoj se në ndërkohë do të kemi edhe konfirmime dhe shifrat nga gazetarët tanë. Deri tani sa janë të shoqëruar në total, 11 deri tani që flasim. Ndjes shumë. Jo, po. Dhe meqense folim edhe për policinë, më vjen edhe mua një informacion, madje janë aktivizuar telefonat. Cili është informacioni? Në 200 ditë, në këto 200 ditë të fundit, kur ministri trafikant, kriminal, bandit e me radhë. Mos më thoni që ka ardhur bilanci 200 ditë. E Beko Jari, si i thon, shënohet emrat domethënës të krimit të arrestuar. Dritan Rexhepi, Ibrahim Liçi, Behar Bajri, Lul Berisha, Gzim Çela, Leonard Duka, Plaren Dervishaj, Julian Meçaj, Floren Çapi, të dhe përqinë të kapur jashtë Shqipërisë. Janë të gjithë kapur shpajtë. Kërësit e punës e partnerve, zotive. Shumë që shërake. Jo, nëse ka. Sëpse ne indjekë si lajme të i rëtojmë ato. Janë kapur, dhe pritë të lëmë të flasit, ta qëjtë dhe në fund, që përdojnë. Dhe në fund. Qëjtë dhe në fund. Atëherë, që të kuptoni se çfarë do të thotë. A është fakti kontestueshëm kur them që një pjesë e mirë e këtyra arrestimeve, ekstraditimeve vjen si fal turës së partnerëve? Ju ftoj ta shikoni njëri në Turqi. Ka për dje. Çfarë do të thotë? Ka një komponente për të cilën është folur shumë pak, sepse vëmendja publike, edhe kur flitet për spakun, drejtohet ke ministra, ish-ministra, ke doktori, për hetimet të cilat kanë të bëjnë me politikën. Tjetra ka të bëjë me krimin organizuar, për të cilën edhe vetë ata nuk flasin. Në harkun e një viti janë të sekuestruar të paktën 120 milion euro, dhe unë do t'ju bëj një paralajmërim tani. Një pjesë e madhe e kontingjentit kriminal, duke ndjerë që ka shkarë dhe ka ndryshuar klima,
janë larguar jashtë. Lorenz, ti s'po flet për policinë, po flet për spakun. Një sekond, një... Ne po flitim për policinë. Un po flas për shtetin shqiptar, ti... se kjo është diferencë shumë. Ne po flitim për bilancin e rrisë. Po flitim për policinë, po flitim për disa gjëra konkrete, do të ballafaqonin disa gjëra konkrete. Ti po flet për spakun. Po pse fut spakun tani këtu? Si shikoni të veçanta, më dorën e kemi me bisturinë. Nuk janë të veçanta. Por ne po flitim për një gjë tjetër dhe për kjo do të thotë që institucionet të cilat kanë gastrat të caktuara detyrimi fushë përgjegjësie njërën tjetrën tashmë po bashkëpunojnë po funksionojnë dhe un po ju them faktin. Fakti është që uqrit po ikin dhe po kapen dhe prisni, është një shprehje që un e them vazhdimisht këtë gjë. Prisni, do të keni prova shumë të qarta. Ta sa i ndarë që duhet ishte bërë djecë, duhet kishte ndodhur kurrë. Cilat provat duke bërë njësë? Para një viti, kush ishte ministri i brendshëm? Të ndarjes së politikës nga krimi. Sepse krimi nuk ka ngjyrë. Ndryshon dhe është gjithmonë me pushtetin. Jepet me qera në fushat elektorale për të marrë me koncesion beneficet e shtetit për 4 vjet. Edhe ai që ndar nuk është domosdoshmë më dispare se po tishte ashtu do kishte fituar gjithmonë një pamje. Nuk do kishte ndryshuar pushtetin, por kundër padurimit ton klasik ballkanik që të ndodh me një herë. Pse është pa justifikuar padurimi? Ne jemi të vonuar. Po atëherë. Por ne duhet të shikojmë se çfarë ndodh, ne duhet të kuptojmë trendin. Dhe unë për këtë po përpiqem të them në mënyrë, po natyrisht do bëhet shumë më mirë. Natyrisht do të bëhet shumë më mirë, edhe ti do të jesh pjesë e saj, një spektator që do duar të rokasësh vetëm fjala vjen, se gjë tjetër s'ke çfarë bën. Por do të bëhet më mirë. Po tani kurse për këtë trendin. Se thotë se si prindërisht do donte jo, të vetëm një shifër e kam vetëm, se më që tha për shifra. Sajmir Tahiri është ministri që ka arrestuar më shumë se çdo ministër tjetër, jo vetëm 4 vjet, por edhe 8. Sajmir Tahiri është përgjegjës vetëm për vitin e dytë të mandatit ti për 35.000 arrestime që kanë qenë kem të rinjë nga 17-18 vjetë që bënd në cigare ashash në përlagje dhe këta kanë ngrënë 5 vjetë burt me ligjin që bëri vetë Sajmir Tahiri. Pra me shifra po thoni që Sajmir Tahiri ishte kampion? Është kampioni. Dhe prandaj Zoti Vangjeli dhe shumë të tjerë quanin si ministri kampion. Kampion, se kishin tjerë këto shifra. Prandaj po them, ministri kampion ishte sepse ky kishte bërë 35.000 arrestime ku përfshinte njerëz që s'kishin paguar 10.000 lekë drita. Këto arrestime që thot zotin Vangjeli që janë suksese dhe janë shumë të mira dhe është një goditje e rëndë për krimin e organizuar, janë të gjitha si benefit nga Plum Gjoka e deri tek Berisha e tek tjerët, janë të gjithë pjesë e grup e Interpolit kapur në Spanjë, disa në Turqi, disa në Francë dhe këto janë të kapi pa bashkëpunim me shtetin shqiptar. Jo, për bashkëpunimin e shtetit shqiptar s'mund të kishte. Do të ndonë ka një problem me shtetin shqiptar. M'fal jashtë tha dhe një gjë shumë të rëndësishme zoti Vangjeli. Tha konfiskuan para shteti shqiptar. Po. Plum Gjokën e bëri investitor strategjik. Shteti belg e futi në burg. Nuk është për shkak të shtetit shqiptar, se për shtetin shqiptar këta i ke gjithë investitor strategjik. Të sjerë vetëm një detaje, ke kjo shifra që the, kjo shifra që the, sa për të pasur unë shpirtin rehat, jo, për pasur shpirtin rehat, jo për të sqaruar ty, unë nuk e mas këtë gjë me arrestime, sepse unë jam komplet nga krau tjetër i historisë. Po edhe jurnalistë duhet të kenë numër arrestime. Është tjetër historisë. Është tjetër historisë. Folet për bilancën e 200.000 apo jo? Është tjetër gjë. Tehje shifra, s'po të kupton ta. Ajo që ju thash është tjetër gjë. Unë jam kundër arrestimit atij që përmendi zoti Balliu për dy cigare ashash. Mirë, por ishin tek numrat, edhe te sukseset e ministrave të brendshëm. Numrat, tre gota nuk janë të barabarta me dy kamera. Duket, no? Se thua tre me dy. Lulzim Basha besoi të përgjigjë me njerëz zoti Balliu. Zoti Andoni, ndoshta e kupton zoti Balliu më mirë atë. Kur argumentuam pak më parë gjithë problemi ishte ke policia, unë nisa ke vettingu, po do thosha policia jon, nëse do tregonte një stat sot, do ishte nga mënyra se si do sillesh dhe nga justifikimi i sjelljes të kësaj. Dhe ky është momenti që mund ta ndante. Prandaj u pyeta, unë janë peng i profesionalizmit të munguar, pra është edhe paftësi apo janë peng i dirigjimit që vjen nga një hierarki jo proporcionale politike? Jo nga hierarkia e para dhe dyta kanë mungesë, ose diskutohet, sepse ti shikon një pjesë të policëve nga mënyra se si drejtohen, lën shumë për dëshiruar. Ashtu si ke një pjesë tjetër që ka ndryshuar dhe kjo nuk mund të mohoj, sepse ka arë një brezit tjetër në polici.
Po mënyra se si do sillet sot zyrtarisht policia ndaj këtyre që ka ndaj këtyre individve që ka arrestuar, do të rregoj normalisht do stadin e saj në këtë moment. Në fakt mënyrën e pamne. Do duhet shojë për reagimet e tjera, refleksime pas si do të justifikojë vetë si do justifikojë vetë si policia, se edhe persone atë mënyrë mos e shikojnë atë grup. Po të shikoni ata janë civil, mos të përfshijmë çdo efektiv policie dhe çdo, se un kam mu më qëllon të ri gjithkohës aty përballë. Dhe këta e bëjnë qëllimisht atë, se të na vjen atë grupin parlamentar të partisë vet aty dhe ta shikojmë se si shkojnë ngjarjet pastaj. Ne kemi probleme se janë pikërisht ata efektiv policia aty dhe mundohemi të bëjmë gjithçka që të ruajmë përkrasjen. Por mos i identifikoni gjithë efektivët e policisë me atë ngjarje dhe me atë pamje aty. Ata aty janë civil, ata janë militant partisë, ata janë patronazhistë. Ne besoj u treguam shumë të kujdesshëm që të gjithë për të mos identifikuar të gjithë sitërsi. Është shumë mirë. Dhe qytetarëve, uniforma e policisë duhet respektuar në çdo moment dhe në çdo ditë. Këta janë militantët e partisë, prandaj janë të veshur civil. Nuk ka efektiv policie me orë 10.000 euro. Këta civilet janë me këto. Këta janë civilet, do shikojmë, do dalin tani fakte të reja për këta individ që ishin aty. Se tash, disa prej aty janë eksponentë të cilët e kanë përsëritur këtë dhe do dalin informacionet të reja për këta individ. Unë po ju them, këta nuk përfaqësojnë policinë e shtetit. Këta përfaqësojnë policinë e pushtetit. Ka një polici shteti dhe ka një polici pushteti. Polici shteti është ajo që merren nga 5000 lekë në rrugë mu që janë policët më të papaguar në botë. Këtë policinë e pushtetit kush e paguan? Këtë e paguan Edi Rama me këta që kesë ti ke, ju keni këtu për shkakun të njëjtin funksion edhe ata, dy inspektor, njëri në kishit me skaf, dhe tjetrin nuk pagon dot qira në shtëpisë. Apo jo. Të njëjtën punë kanë, të njëjtën rrugë kanë, po njëri ka skaf. Tjetri ka, sepse ai me skaf është i pushtetit. Ai lejohet të bëjë xhiro për trafikun e drogës, ai lejohet të kalojë maunet me kilogram të kokainës, ato banana dico, që ato banane që dalin. Dico, që ka kategorizimin. Zoti Bëllë, cili është problemi në gjithë të krimi precedentëve? Sepse ju nuk bini më poshtë për precedent më parë, por problemi tani me zotin Rama është në disa momente ka kaluar precedentet. Dhe ne publiku atë do të dëgjojë gjithmonë. Do vazhdojnë precedentet, do rriten në sensi negativa, po jo, në qovë se do rriten, kësh lajmë i keqë, jo vetëm për demokratët, po dhe për socialistët dhe për këto tjetër. Për shëneza një fjali për asë shkët publicitet. Ka një presion, qovë nga prokuroria në Itali, qovë nga prokuroria në Spanjë, ku elementet shqiptarë të krimit janë më të zhvilluar dhe më të përhapur, ndaj institucioneve shqiptare dhe kryesisht ndaj policisë, për të sekuestruar prona të ndërtuara mbi trafikun, për të arrestuar persona, të cilët janë në kërkim në Itali ose në Spanjë. Nuk është se nuk ka patur raste, por niveli i kërkesës është shumë më i madh se sa niveli i realizimit të këtyre kërkesave në raport me prokurorit të këtyre dy vendeve. Pra është detyrësia që vjen prej ndaj. Kjo aty është rritur shumë krahasimisht me ku kanë qenë më përpara, se ne kemi dëgjuar janë të njëjtët ebra, se këta kanë qenë të arrestuar në Burg, erdhën këta në pushtet dhe i lëshuan gjithë për jashtë. Po flisni për pushtetin, besoj keni fjalën për rritjen e pushtetit financiar. Pushteti financiar, po dhe hapësirat e tjera. Pushteti financiar, por dhe hapësirat e tyre në marrëdhënie me qeverinë, me ministra. Pak sekonda publicitet dhe ne rikthehemi pas pak me pjesën e dytë të debatit edhe për të mbrojtur.
E rikthehemi drejt për drejt debatit, besoj se komponenti pritshmëria më e madhe dhe sa i takon formës së paraqitjes, por edhe kontentit, pa diskutim në protestën e parë ku fizikisht do të mungonte Sali Berisha, ishte fjalimi i tij, se si do të shfaqej dhe cili do të ishte mesazhi i tij. Ndjekim një pjesë ekscentrike të mesazhit e rikthehemi për ta komentuar bashkë në debat. Ky 20 shkurt eklipson për nga rëndësia atë të vitit 1991, sepse në dalim nga 20 shkurti i vitit 1991, sot ne nuk kemi përpara simbolet e një diktature të bazuar në doktrinën marksiste-leniniste, në luftën e njeriut kundër njeriut, por përballemi me një lloj të ri diktatore, diktature, dhe brenda një mandati ne do ja dalim të dyfishojmë rrogat, të dyfishojmë pensionet, të vendosim minimum një etik që të mos ketë më lot mjerimi në sytë e shqiptarve. Pas kësaj, pasi të nxjerrim shqiptarët aty ku ishin, në kryet rajonit për rroga dhe pensione, pasi të ulim taksën e shesh në 10%, do ecim të sigurt, do ecim të sigurt drejt mesatares së rrogës në Bashkimin Evropian. Sot Evangjeli, me qëse folëm për nevojën dhe domosdoshmërinë e ndërtimit të një alternative nga opozita. A është kjo alternativë se Sali Berisha që flet me tonet e një kryeministri të nesërm, po propozon, foli për taksën, për paga dhe pensionet të rritura të parët në rajon, tha si pas ti, nëse nesër ata do t'jenë qeveria që vjenë pushtet. Të vëndë ti unë mund të thosha, apo po t'isha me Benin atje, të thosha 5 fishojmë pagat, 20 fishojmë pensionet, pa do t'isha i besushëm. Të gjithë dim që as Benit, sa më pakun, nuk kemi shanset të jemi kryeministra. E pes fishimi ndoshta është surreal, edhe Zoti Berisha surreal u tingëlloi sonte? Kush do të na pengon nuk të thoshim? Kush pes fishim? Jo, jo, do të thoshim. Unë do të thoshim, Zoti Evangjeli. Jo, jo, unë do thosha 5, ndryshe nga Beni, që mund thoshe 3.5, unë do thosha 5. Ose anasjevë të. Zoti Berisha foli për të fishim. Nuk duhet si kumbullojsh kjo gjëre që sa po dëgjuam. Sepse ka ndodhur në 2005 me qeverinë e parë të Berishës, ka ndodhur që rrogat, të paktën rrogat e mësuesve dhe infermierëve të dyfishon. Ndërkohë që brenda një viti është dyfishuar buxheti i shtetit. Ndodh për një vit të dyfishohet buxheti i shtetit? Është shumë vështirë. A mund ta bëjmë? Çfarë do lloj kundërshtrimi? Por as Beni dhe sa më pak unë nuk kemi shanse për të pasur mundësinë që të jemi kryeministër. E megjithatë, edhe Beni dhe unë kemi më shumë shanse për të qenë kryeministra të Republikës së Shqipërisë në 2025 se sa Zoti Sali Berisha. Këtë e di më mirë se ne të gjithë. Vetë Zoti Berisha e din të gjithë ata që janë atje, të cilët presin që në një rezultat të ndryshëm të zgjedhjeve të 2025-s të rifillojnë edhe njëherë fushën e lojën nga e para, duke qenë në opozit përballë një mandati të katërt të lodhshëm të Edi Ramës. Më thoni arsye pse non grata, drejtësia apo mos feedbacku i qytetarëve i përkthyer në votë? Të gjitha së bashku. Të gjitha së bashku. Të gjithë e dinë ata. Është një nga do të vërteta të njohur në botë. Kur flisni për shanse minimaliste se Liberisht për qenë kryeministër? Shanse të cilat nuk ekzistojnë zonjë. Ju inekzistenciale i quaj. Qoftë edhe njëra nga ato që përmendët. Flisni për opozitën e ardhur në pushtet apo vetëm për Berishën? Mirë që janë kryetar të fitores e para punës nuk vjen dot. Kështu siç ke nisur Zoti Sali Berisha ishte në sy të gjithë demokratëve që kundërshtonin leadershipin e Lulzim Bashës, njëti dhe mekanizmi i vetëm për të shkulur Zotin Basha nga pushteti, nga qeverisja e Partisë Demokratike, ashtu si shikojnë zgjedhjet e nesërme, si të vetmin mënyrë për të larguar Berishën nga PD-ja dhe për të rifilluar edhe një gjë të re. Kush e shet dhe kërkon këtë mundësi për shkulljen e Sali Berishës? Po të gjithë zonjë, edhe ata që do të rrakasin më shumë, edhe ata të cilët të paktën kanë sinqeritetin për të mos gënjur vetën, që është kështu.
Kur thoni shanse inexistenciale që Sali Berisha të jetë kryeministër, e keni fjalën edhe për shansin që opozita vjen në pushtet apo vetëm për emrin nominal të tij si kryeminist? Fakti që zoti Berisha është në krye të opozitës është një shans jashtëzakonisht i madh dhe i munguar që opozita të ketë shans për të. Sepse jo domosdoshmërisht ai do të jetë kandidatura për kryeministër. Pavarësisht kësaj. Pavarësisht kësaj, kjo është pyetja. Duke mos nisur, po duke mos bitisur tek ajo, tek njëra prej tyre që ju nënvizuat që thatë nëngrata. Eta jo, Zoti Balliu, a foli si kryeministër i së nesërm me Sali Berisha sonte? Po ai është alternativa kryetari i Partisë Demokratike, do garoj, do fitoj. Do keni folur për një votim, kështu është edhe parashikimi statutor, që nëse fitohen zgjedhjet, bëhet një garë brenda partisë, se kush fiton zgjedhjet bëhet kryeministër. Madje duhet të kujtoj edhe propozimin e Ilir Metës, pak ditë më parë që flisej për një kandidaturë të domosdoshme që shkonte për te emrit të tij dhe Sali Berishës për kryeministër. Janë propozime, janë diskutime, ne në statutin e partisë kemi këtë qasje dhe programi i partisë nuk bëhet vetëm nga një individ. Po, dhe statuti i partisë nuk që garanton që Sali Berisha duhet. Një sekond, se shpeshherë themi që s'keni alternativë, po në moment që japim alternativën na pyesni pra për statutin. Flasim pak për alternativën që u dha. Nuk përjashton alternativën. Jo, po, si dha alternativën. Edhe kur filluam këtu, më thanë që kjo parti duhet të dali për post aksionet opozitar dhe me një alternativë qeverisëse. Moment që ne japim alternativën qeverisëse, tash i kthejmë diskutimin te statuti. Po, alternativa do të thoshte edhe program. Se kjo është problemi jo vetëm kandidaturë dhe emër. Po jo më e tha program. Në këtë rast po flasim për programin dhe Sali Berisha në mënyrë të më vetësishme. Një minutë, një minutë. A është ai kandidatura juaj për kryeministër? Ndërruar, a folëm për programin? A mund të rrim pak këtu te programi mos shkem te statuti i partisë? Ne kemi statutin ka 2 vjet ky statut. Nuk është një çudi. Gjithë din ne kemi me primare. Nëse fiton zgjedhjet bëhen primare brenda partisë. Kush fiton bëhet kryeministër, por programi nuk ndryshon, se programin e ka partia. Atëherë kandidaturën po flisni. Atëherë, po jo, po flasim për alternativën, për program mu thamë këtu. Dhe më shton dhe edhe të tjerë. Ai artikuluat ju që ai është alternativa jo, apo jo? Për Sali Berisha. Jo, edhe një herë, që Sali Berisha është kandidat për kryeministër e ka shprehur vetë. Që është kandidat. Tani, ju më pyetët mua sa filloi emisioni. Duhet të bëni dhe alternativën ekonomike të fokusohemi. Të gjithë zoti Andoni, po, prej kohësh. Po tani, a mund të flasim se sa foli për këtë çështje? Ju kthehemi prapë te statuti tani. Alternativa kush është? Taksat të ulen, të shkojmë me taksat e sheshme në 10%, njësoj siç ka qenë, dhe rritja e rrogave, gjithashtu mesatare e rrogës europiane, thot Sali Berisha. Së dyti, të shkojmë në taksat më të ulta në rajon, me rrogat më të larta në rajon. Dhe këtu ngrit një pyetje që ngrihet me të drejtë. A është i besueshëm ky njeri? Të qëndrojmë pak këtu. 10 vite më parë Shqipëria kishte zyrtarisht, nëse i merrni statistikat zyrtare, rrogat më të larta të rajonit me taksat më të ulta të rajonit. Se në atë kohë nuk taksoheshte 80.000 euro në ditë për incineratorët, që ekzistojnë. Ishte taksa normale, që i takoi një shteti. Së dyti, u tha me drejtë që mund të premtosh edhe 20 herë, mund të rrisësh 50 herë, 1000 herë. Sali Berisha e ka provuar me shëndetësinë falas në 2013-ën, kur edhe në një emision në Mosgaboj ka qenë zonë e lirë në atë kohë, tha edhe un mund ta premtoj shëndetësinë falas, nuk e premtoj dot sepse nuk e bëj dot. Sali Berisha ka treguar që është një lider i përgjegjshëm dhe Partia Demokratike ka treguar që bën program me gjëra që mund t'i bëj, mund t'ja dali ti shfrytëzoj apo ti vëri në funksion. Pre, nuk bën premtime boshe. Realiste, nuk bën premtime boshe. Jo vetëm që janë premtime realiste, por janë gjëra të cilat më parë kjo parti i ka bërë. Të më thonë, kur themi për rrogat më të larta në rajon, ne kshu i kemi pasur gjatë qeverisjes tonë. Sot i kemi më të ultat. Kur ne themi me taksat më të ulta në rajon, ne kshu i kemi pasur gjatë qeverisjes tonë. Sot i kemi taksat më të larta. Ky është programi ekonomik. Por gjithsesi, nuk mjafton fakti që e thot Sali Berisha në këtë protest, këtë program. Duhet që të gjithë ne ti japim një fokus mbase më të madh programit ekonomik dhe çështjeve tjera për bujqësinë e tjera me radhë, se këtu ka 1001 gjëra që duhen diskutuar. Pak fraza që mbeten tek paga dhe pensionet, nuk ishte i koncentruar në pensionet tona qesh do fshinjë joni, qesh me pensionet tona janë pensionet më qesharake që janë njohur në herën histori. Pensionet tona janë qesharake. Qesharake themi ne, po janë të dhimbshme. Krahasuar me fqinjet tonë, do s'po shkoj shumë lart. Po është normale që është kjo gjendje se ne sterilizimin e paguajmë 10 herë sa e paguajnë në Maqedonia. 10 herë më shumë e paguajmë ne. Në fakt, Sot Antoni? Në fakt,
me diçka me Zotin Balliu që kjo situatë nuk është pasoj vetëm e këtyre 10 vjetëve, është e 30 vjetëve. Dhe e dini pse është pasoj e kësaj? Sepse Shqipëria nuk ka pasur një model ekonomik dhe vazhdon të mos ketë model ekonomik. I vetëmi model ekonomik... Kultuar, pasoj e 10, 30 vjetëve... I 30 vjetëve është situata e tani ekonomike? Ekonomike. Pse? Modeli jonë ekonomik mbështetet në kraun e lirë të punës. Në këtë moment që po flasim, për shkak të politikave që po bëjnë dhe këtë kraj i lirë punë po ikën. Madje edhe ata që po vinë në Shqipëri o e përdorin për o e përdorin si trampolin, o duan paga që njerëzit tu nuk e paguajnë dot. Është tjetër burimi i shfrytëzimeve tona natyrore ku shumica janë privatizuar. Dhe për këtë pushteti i Berishës ka shumë merita, ashtu si që ka merita zoti Rama. Shqiptarët janë të varfër në vendin... Kur thoni merita, në nënkuptoni mëkatin? Nënkuptimin e mëkatit. Dhe, ajo që thotë zoti Berisha për rritjen, është e pa mundur në qofë se nuk paraprin me një analizë sasiore dhe cilësore. Që nuk e dim nëse e kanë, sepse ne kemi dëgjuar sot dhe vetëm këtë frasë, ka se ishte mundës të zëvroj në proces. Që thotë, që thotë, Beni, diçka, demokracia amerikane kanë zjerë 5 parime, shumë interesante, që thotë, të gjitha partit, kur duan të vinë pushtet, premtojnë gjëra të cilat nuk i mban dot një mandat. Dhe kjo është paradoksi më i madh. Pse? Të rrisësh pagën, të duan të paktën 3 mandate të jesh i suksesshëm. Dhe është e vërtet lëvizje... Do të duhet të rikujtoj që edhe në 2021 dhe në zgjedhjet e fundit ne ende flasim për ujin e pishëm. Më kuptoni, përveç kësaj. Me qenë se dolëm tek premtimet dhe realizimet. Po, dhe premtimet nuk i mbajnë mandatet. Dhe kjo është një nga paradokset më ndaj. Dhe paradokset dytë është që nëzijet gjithmonë qeveria para arce dhe kur vjen gati përsërit një të tjërë. Kush është ndryshimi? Është vërtet që Partia Demokratike ka taksën e sheshtë. Ai është kalibetes Partisë Demokratike. Të vendosësh këtë taksë normalisht është tashmë e nevojshme se është parë taksa progresive Partisë Socialiste dhe ka të reguar që nuk është efikasë. E para nga invazioni shumë i madhë, e dyta nga informaliteti shumë i madhë, por po të adigjoni me kujdes Partinë Demokratike, që i di këto probleme shumë i, sepse këto të dyja e mbajnë Shqipërinë, Partia Socialiste, Partia Demokrate, nuk shkojnë asë njerë në thelb të problemet, dhe thelbje është si do heqin informalitetin. Tjetër, se nuk e përcaktojnë minimumin jetik. E treta, po më pashtë. Sa shënova se kemi bërë kërkes zyrtare. E kanë alternativën ekonomike të pakëtën ato të rëshëguar nga zgjidhjet e fundit. Kemi bërë kërkes zyrtare edhe në parlament. Sa po e shënoja për minimumin jetik? Po, është ndryshe të thuash dhe ndryshe të paraprish. Do më thënë, vetëm për minimumin jetik të punoj, të duhe një mandatit tërë. Ashtu si shduhet një komision i mirë hetimor, të merë një legislatur, po bëhë mirë. Po bëmë mirë, që ta trandë shtetë. Vetëm një ndërrimet vogël kam... Kërkesa e minimumit jetik, besë. Vetëm nga kontroli i lartë i shtetit, në vit, mesatarish, këtu janë quar dëm 1.4 miliard euro. Këto 1.4 miliard do kishin qenë për këto 10 vite, që i bjen diku të këtë 11 miliard euro, do të kishin mjaftuar për ti tre fishuar rrogat, dhe për ti ullur taksat, dhe për të dy fishuar pensionat. A të ndimoj për diska e njëta... Kemi në abuzimeve nga këllëshoja vetë. Jo, jo nga këllëshoja, vetëm këto që janë vërtetuar, që janë abuzuar nga qeveria, jo nga këllëshoja. Edhe e fundit që do them, ka qenë e njëta situatë me këllëshon, se duhet vazhdoj logikën, dhe ju kryuat precedentin që gjërat e këllëshës nuk mërëshin serozisht. Dhe të njëtë njëtë po bënë Partia Socialistës. Mirë, evidencia është evidencia dhe shifra në të rrasë është në gjithë rrasë tjetër. Po të shikoni me kujdes, dhe në gjithë artikulim të njërëzve të Partisë Demokritike, asë njërë nuk të thonë që për herë të partë kemi një model ekonomik shu. Dhe di cili është model ekonomik dhe këte kam me emrin e njëriut të Partisë Demokritike. Model ekonomik i Shqipëris është mos pasja e modelit ekonomik. Po kjo është në të dy rastet të gjithë kasës politike shqiptare. Kur premtoi ujë dhe blem satelit. Zotin Eza? Unë kisha diçka në lidhje me atë që Talenci pak më përpara. Duke nisur nga ngjarjet që ka ndodhur
2 vitet të fundit natyrisht është e qartë se ka një skenar për të larguar zotin për ose për të punuar zotin Berisha të vjet kryeminist apo të vinë në pushtet. Si ka një skenar për ta penguar. Për ta penguar. Të vinë në pushtet. Ashtu si nuk ekziston asnjë skenar për të mbajtur Edi Ramën patjetër kryeminist. Nuk ka. Nuk kam dëgjuar dhe asnjë rrethon qoftë ndërkombëtare apo qoftë kombëtare në lidhje me këtë fakt nuk e ushqen alibin e Lorencit se në vitin 2025 në patjetër do të jetë kryeminist Edi Rama. Se them se ka një skenar në lidhje me Berishën, kam parasysh procesin e shpërbërjes së Partisë Demokratike, një proces i cili i hiqte si thua Berishës historinë apo tabanin në qoftë se ai aspironte për të bërë kryeminist apo për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike, për të vijuar më pas edhe në proceset gjyqësore ndaj tij. Procesin gjyqësor të cilat deri diku, qoftë tek procesi gjyqësor, po qoftë edhe tek procesi i ndarjes dhe i cuptimit të Partisë Demokratike, janë disa elementë të këtij skenari që në një farë mënyrë po bëhen të padobishëm, domethënë nuk funksionojnë më. Për shembull, përçarja e Partisë Demokratike nuk ekziston më. Ne në fakt kemi një shift nga Partia Demokratike, që është grupi i Bashës i cili mund të qëndrojë si parti me vete. Por kjo është krejt normale në historinë e Partisë Demokratike. Ndërsa çështja e proceseve gjyqësore, unë nuk e di se si do shkojnë proceset gjyqësore ndaj zotit Berisha. Nëse do ketë edhe proceset reja, nëse ky proces procesi që është tani, hetimi që është tani do dështoj. Po fakti që për 3 vjet ka vetëm hetim, nuk ka akuzë, për 3 vjet përveç për shkak se është në hetim, megjithatë nuk mjafton kjo, ai futet në arrest shtëpiak, domethënë burgosët, do të thotë se mungojnë argumentat ligjore, mungojnë fakte. Por ama thoni që është element i këtij skenari, po është element i këtij skenari, po kjo nuk do të thotë se ky do jetë pjesë, do të mbyllet skenari pikërisht me këtë element. Domthonë skenarët pjesë të tjera të këtij skenari mund të funksionojnë në të ardhmen. Dhe për këtë nuk askush nuk është i sigurt. Meqense folet për ndarjen shumë nuk është më. Dhe nuk është fakti që Berisha lihet ose kërkohet të largohet nga mundësia për të bërë kryeminist i Shqipërisë për shkak të historisë së tij. Është për shkak pikërisht të këtij skenari apo të këtyre rrethanave. Domethënë janë rrethana dhe skenari të cilët kombinojnë njëri me tjetrin, ushqejnë njëri tjetrin dhe do të përpiqen që ta bëjnë këtë gjë. Por në këtë rast, të cilave si komponent ju shërben edhe historia? Në gjithë normalisht është fond historia, po jo, nuk mund të them se është copca të historisë përdorur për këtë skenar, por sfond është historia dhe ne nuk mund ta ndajmë natyrisht. Kurse në lidhje me alternativën, nëse foli ai sonte si kryeminist, ai kishte një moment në fakt që foli si kryeminist dhe unë i mëshoj shumë kësaj ideje që besoj se nuk ishte aksident, është vazhdimi i një deklarate që ka bërë para një jave, ndoshta tek protesta përpara apartamentit ti në Tiranë, kur tha se unë do jem sërish Berisha i tretë. Unë them se Partia Demokratike dhe Berisha do të artikulojnë më shumë për Shqipërinë e tyre. Shumë më tepër se sa për Shqipërinë e Ramës. Zgjedhjet pas një viti. Është koha e pamjaftueshme për të ngjitur një alternativë në mënyrë të besueshme tek qytetarët. Aq më tepër që Partia Demokratike dhe opozita sotme, aq më tepër Berisha nuk ka rreth vetes media, nuk ka rreth vetes sferën publike në përgjithësi ku futemi edhe ne tek ajo se ne kemi mundësi të flasim për politikën dhe për alternativat për gjatë gjithë kohës, por i mungojnë edhe asetet të tjera, të cilat janë aset administrative që kanë të bëjnë me vulën dhe me logën e Partisë Demokratike. Me shumë se jeni tek asetet, 106 milion lekë të ri morën nga Zimbasha. Po, sigurisht, edhe për këtë. Domethënë i mungojnë shumë gjëra dhe prandaj duhet të artikulojnë më shumë për të ardhmen. Sonte në çonse ka pas një gjë që ka bërë për Shqipërinë. Sali Berisha kandidat për kryeminist nga opozita dhe Sali Berisha dhe parat i marrë Lulzim Basha? Kjo është vetëm në Shqipëri ndodh kjo gjë, domethënë. Po i morën sot 106 milion lekë. Në Shqipëri për shkak se logoja apo vura e Partisë Demokratike është marrë pengë nga sistemi gjyqësor në Shqipëri. Në qoftë se ka një gjë të tërheqshme për sistemin gjyqësor të Shqipërisë, është pikërisht ai gjyq, i cili shitet nga gjykata, duke shkelur të gjitha fatet e gjyqit. Dhe jo për shkak të vendimarrjes, se ne po themi që nuk po përfshihemi në vendimarrje, por ama ne jemi njerëz normal që mund të lexojmë afatet. Dhe për shkak të shkeljes së afatit është një turp për gjyqësorin. Kjo është një konstatim i thjeshtë dhe Evangjeli kisha edhe një gjë tjetër për të shpjeguar në lidhje me atë me deklaratat e sonë të Berishës, aty ku u duk si kryeminist ishte vetëm një segment i shkurtër. Unë mendoj se
Ajo ishte gjëja e re sonte edhe në fjalën e Berishës. Vetëm ajo? Unë them se vetëm ajo ka qenë gjëja e re dhe premtimet e tillë, premtimet të cilat mua më duken krejtësisht realizueshme pavarësisht opinioneve apo opsioneve që ka sonte tavolinë që janë të pamundura për të bërë. Nëse ne e shohim afërmendsh nga retorika paraprake zotë Berisha që ai do të jetë kandidatura për kryeministër nesër, besoj se lajmi tjetër që erdhi nga sonte ishte që zotë Berisha tha praktikisht nga sot fillon misioni ynë i mosbindjes civile. Ishte artikuluar, por nuk kishte marrë formën e një vendimarrje. Mosbindja civile njëherë ka mosbindja civile si nuk ka treg të madh në një vend të lirë. Në një vend ku instrumentat që i lidhin qytetarët me shtetin nuk janë shumë, janë pak. Edhe ato pak instrumenta që i lidhin me shtetin janë të detyrueshëm, domethënë janë në një mënyrë nuk janë human, por janë propozimi robot. Publik ose misioni për cilin foli Seri Berisha. Po, mosbindja civile mund të reflektohet në forma të ndryshme, por në fakt në këtë situatë që është që janë marrëdhënie midis qytetarëve dhe shtetit në përgjithësi, se mosbindja civile duhet të reflektojë tek bllokimi i shtetit. Me çfarë mund ta bllokosh shtetin? Në sot është shumë vështirë. Ka forma, ka forma të cilat tek elementi mosbindjes. Të cilat nëse para 15 vitesh kishte kuptim ose para 20 vitesh kishte kuptim shumë më tepër mosbindja civile, pse se nuk paguje taksat, nëse nuk paguje taksat bllokoje buxhetin e shtetit, nëse bllokoje buxhetin e shtetit nuk kishe mundësi të paguje rrogat e punonjësve të tu, por kur them punonjësve të mjekëve, infermierëve, mësuesve, oficerëve, policëve, çfarë do të thotë se bllokoje shtetin, se ky është shteti. Bllokoje gjithë funksionin. Se shteti kaq është, pamja shtetit do kjo është, këto që përmenda, nuk janë pjesa, nuk ka pjesë tjetër shtetit. Në këtë rast si bëhet? Dhe kjo është kjo bën të vështirë. Ta dëgjoj zotin Balliu, meqense e kemi përfaqësues, për çfarë mosbindje civile nga sonte tutje flisni? Mosbindja civile është për të çbur e gjerë dhe ka forma të ndryshme. Mosbindje civile është edhe protesta, është edhe protesta e mungimit të premtimit doktorit. Kollin nga premtimet e pambajtura e ke nga protesta, si Rama me kuksin. Le pak sekonda ta merrni veten, më pas mund të. Problemi është se ti zgjedh edhe personazhin e kollit, se kolli do mund mos ta kesh për këtë gjë, për shembull. Personazhin e ka për një gjë tjetër. Një lloj, ka një personazh preferuar. Asnjëri prej nesh Adami, doktori është molla që ka ngjet secilin fyt. Nëse doni ta kuptoni, shumë seriozisht. Po, le ta mbaroj idenë se kuptoj të mos vini. Vetëm një çast. Një nga lajmet më të mira që ka ndodhur në këtë. Ka ndodhur diçka në këtë mbrëmje? Jo, në këtë fillim viti, një nga lajmet më të mira që ka ndodhur shoqërisë shqiptare është koezioni në opozitë, bashkimi i opozitës. Është padyshim një lajm i mirë. Pavarësisht arsyeve si u bë, pse u bë, çfarë mungon, çfarë duhet të ishte bërë ndryshe. Bien besoj dakord për të gjithë. Për një gjë të tillë, sepse shoqëria shqiptare ka nevojë për një opozitë të fortë. Një opozitë e fortë bën një qeveri edhe më të përgjegjshme. Edi Rama nuk do të ishte as gjatë në ajër, duke fluturuar kudo, nëse opozita do të ishte një kërcënim serioz dhe real për të. Por duke thënë këtë gjë, le të pyesim, me këto 2 vjet e kusur të gjatë e të mundimshëm të ndarjes së opozitës, cili ishte shkaku real? Pse u ndan? Doni të bëni debatin e 2 viteve të fundit? Jo, shumë shkurt. Jo, shumë shkurt. Kjo është një retorikë e 2 viteve të fundit, sepse kaluam nga mosbindja civile, mendova që kishte ndonjë ndërhyrje nga premtimi i pambajtjes. Do flasim për një gjë që ka ndodhur në gratës dhe qendrimi ndaj sistemit të drejtësisë, organeve të reja të drejtësisë. Bie të bëjmë debatin e 2 viteve të fundit. Ka një fjali e mbyll. Ke thënë ti? Me një fjali e mbyll. Po të më dëgjoni do ishte ndryshe. Po të dëgjojmë. Tani, gjithë kjo energji në 2 vjet e derdhur poshtë e përpjet me një kosto të jashtëzakonshme mund të zgjidhej nëse zoti Berisha do të largohej duke pasur atributet e liderit shpirtëror të presidentit të nderit atë në çfarë do lloj historie, duke llogaritur të gjithë këtë. Ne çfarë diametrale. Ne mundëruar sot të zotë largohet Berisha, apo ne kuptuar që kush është largohet në Basha. Ai po projektohet si kandidatur për kryeministër, ju propozonin të largohet. Ai sepse i thon ato ulën. Po mirë, pra, se po të më dëgjoni ato që thosha unë, ato ju dalin. Ke 2 vite që i thuaj këtë thonë. Siç ju thosha që me lulin do të shkoni nga humbje në humbje, ju vazhdoni të përqafoni, bashkë ndani të byreqet që ai ha me. Po dakord, tani poshtë përpjet, tani kjo është. Nëse do të dëgjojnë juve sot, ta duhet të ngrenë duart dhe të presin fitoren e Edi Ramës. Ju themi se para 2 viteve tash nëse po bëjnë historia. Po të largojnë arsyen që i mban në opozitë, e cila në rastin e tyre është edhe e thjeshtë.
edhe në 2017 dhe 2021. E një darësyrë ishte? Vetëm dhulli idejnë zëti Balliu, jemi tek ideja Mosbiti. Edhe në 2017 dhe në 2021 e një darësyrë ka qenë. Së është e pamundur, së është e kulpa adres. E kulpa adres në rëtë që lekët shkojnë tek adresa. Për mua është një turp më vete dhe është qesharake. Zëti Balliu, tek Mosbiti eqë. Për mua është një turp më vete dhe është qesharake të mos shikosh realitetin e dhimbshëm që përjeton vendi jonë. Të gjitha problemet që kanë sot në Shqipëri burojnë nga mungesa e llogarisë dhënies, problemet vijnë si rrjedhoi e mungesës së funksionimit të shtetit dhe hierarkisë institucionale që ka një shtet. Ato prodhojnë vjedhjen, ato prodhojnë varfrimin masiv, ato prodhojnë dhunën shtetërore, ato prodhojnë dhe situata absurde si që është mbajtja pengë një vullës e opozitës, që është një të lartë. Po, besoj se ne tentuam të shojmë me realizëm gjdo situatë, edhe të opozitës, edhe të palesjetër sonde. Por më thoni me që si u pyeta për Mosbindin. Mosbindin civil, aty po dalë. Në këtë situatë, kur bie shteti dhe nuk funksionon një hierarkia institucionale, kur instrumentat demokratik janë të vdekur si parlamenti, atëhere, ti e i detyruar të shkosh drejt mosbindje civile, i cili ka format të ndryshme dhe pa tjetër është i vështirë. Dhe mosbindja civile kërkon sakrific të parët nga nesi zyrtar të opozitës, e më pas të tjerët. Sëpse me qënë se pretendonë që do ta uveqës... Por thoni, format të vështirë, por të ndryshme dhe të mosdoshme, qëfar keni menduar? Por mosbindje civile e ndëruar... Do kjeri sërish protesat të kësaj natyre dhe këtyre përmasa? Jo, sërshve të marë, kjo është një formë. Mosbindje civile është dhe mos tale është dalin nga shpia një ministrë që të shkojnë punë, sëpse gjdo ditë që hymë për shumë Taulant Balla atje, forcohet krimi dhe dopsohet shteti. Do t'i shkonit e dera Taulant Ballës? Mund t'i shkosh ati tek dera, mund t'i shkosh krye ministri tek dera shpis. Kjo mund duket ma shumë akt civil, se sa mund t'i fali civil. Mund t'i jetë, ja të lutëm, mund t'a përmbyll. Po, sigurisht. Mund shkosh dhe tek shpia e krye ministrit, me qënë se kjo ka shkuar në shpi qytetarve. Keni premtuar prekosh dhe zbarkonit në Surrel, në fakt. Po, unë kam zbarkuar, njëherë dhe zbarkoj prapë. Dhe mund tjetë, mosbindje civile është dhe blokimi i akseve kryesore të kryeqytetit apo i akseve nacionale. E keni bërë dhe mosbindje mund bëhet më shumë, mund bëhet më fort, mund bëhet më gjatë. Dhe keni parasysh shumë nga protestat e opozitës dhe ne kemi faktuar ato kanë... Së të Balliu, a keni një agendë në të drejtim që do thotë një datë për aktin tuaj të radhës? Tuke marshka nga protesta e sukseshme e sotshme, ka pjesën e suksesit për opozitën dhe për shoqërinë që këtu shqiptarët janë gati, kundër kësaj të keqe. Por ka një problem. Unë po shikoj që qeveria nuk reflekton. Atëherë kur qeveria nuk reflekton, ju treguan që janë gati të rehabilitojnë, të bëjnë pushim. Atë jo, më vjen keq, nuk thashë. Kur qytetarët zbarkuan në këtë formë, në shesh, dhe qeveria nuk reagon, nuk të mbetet gjë tjetër përveç se përshkallëzimit të aksionit opozitar. Format e këtij përshkallëzimi janë të ndryshme, nga bllokimet e rrugës e deri tek mos lënja e futjes në parlament apo në një zyrë të një ministri i cili është hajdut. Sepse çdo ditë që ai shkon atje, ai vjedh. Çdo ditë që shkon Taulanti, kërcënon sigurinë kombëtare. Çdo ditë që shkon Belinda Balluku, kërcënon ekonominë. Ata juaj këtë. Të vendosin faktet ignorancë, faktet të cilat ti nuk do të shikosh, sepse ti ke interes mos të shikosh. Po nuk kam tagër unë ta shikoj më aq më pak. Po çfarë tagër ke ti? Ti ke tagër të shikosh vulën tonë, ti ke tagër të gjesh nëse do bëhet apo s'do bëhet kryeministër ti. Ti flet kur sikur flet me Joe Biden në një ditën dhe ke tagër për të folur në emër të Amerikës dhe të Mongolisë, po ti s'pas ke tagër të shikosh një kriminal si kriminal apo një hajdut si hajdut. Sa afër e bëri Mongolia di si Amerika di. Nëse nga Amerika di Mongoli, e di çon. Ti flet edhe për Mongolin, ti flet edhe për Amerikën, ti flet edhe për Rusinë, edhe për Gjermaninë, edhe për Evropën. Ti di gjithë ato drejt. Përmendur në një Gjengis Khan. Kurse kurse ti personalizoni debatin. Mos e bëni personal debatin. Flasim për format e protestës që ka zgjedhur opozita. Jo, sepse zoti Andoni ka një ndërhyrje. Sinqerisht nuk e kam gjë personale, mund të konsiderosh tjetër të thuash, unë vendosa që ky është hajdut, ky është bërë. Po është si faktuar se ti u vendos opozita. Po jo se komunë na se këto na thonin, këto na thonin për sa mirë ne nuk e vendosni dot ju që është apo s'është hajdut. Ta këtë kanë pas për sa mirë ta ishin, për Alqi Bllakun dhe këtë po të njëjtin refren kanë edhe për këta të tjerë sot. Tash ne do presim deri sa të mbushet mirë këtyre të fusin. Nuk e vendos Klevisi, as ti e vendos Sarben Ametaj. Po është për çfarë? E vendos Sarben Ametaj, ka qenë zëvendës kryeministri i besoj. Tash e thotë zëvendës kryeministri, kjo është një mënyrë se ka një dënyrë. Ta dëgjojmë vetëm. Do e shtohet diçka kur ju i kërkua zotit Balliu sensin për mosbindje civile dhe më erdhi mirë se Samiu e shtroi udhën. Kam përshtypjen se Partia Demokratike dhe vetë zoti Berisha o e ka të paqartë o e konfundon mosbindjen civile. Se?
Mosbindja civile, në esens, është refuzim i një qeverisë, i çdo marrëdhënie, por në mënyrë civile, që do të thotë në mënyrë paqësorë. Dhe këtë kanë bërë njerëzit me ngjyrë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe unë personalisht kam parë në Kosovë në 91-shin. Do të thonë, ishte një trotuar për serbët, një për shqiptarët. Dhe refuzimi ishte, ose të themi, mosbindja civile ishte që disa djemë kosovarë kalonin trotuaret e serbëve. Kuptohet, do hynin ato ndru. Tani, vetë Zoti Palliu e shoh që konfundon mosbindjen civile me protestën, dhe këtë duhet ta ndajë Partia Demokratike. Në qoftë se shef një qeveri... Partia Demokratike propozon hibridizimin e të dy alternativave. Nuk ka hibridizim. Zoti Andone, pëtesh për të edhe protest, edhe mosbindje. Blokimi i rrugës, duke ullu në mes rrugës. Jo, një sekundë. Blokimi i rrugës, është pjesë e manualit të mosbindjes civile, duke ullur në rrugë në mënyrë paqësore, jo duke bër as dhunë ndaj. Edhe duke fikur makinën në prizim. Është dhe duke ndaluar makinat për shkak të çmimit të naftës, janë bërë në të gjithë botën. Kto janë metodat të mosbindjes civile. Flasim gjithmonë në formë paqësore. Po ka një problem për qytetarët e tjerë që presin trafik, që nxitojnë për hallet e tyre. Shikoj çani hallet e tyre, janë shkuar në Franca, me Elekberdët, është shmenduar edhe në Greqi në kohën e krizës. Vetëm është logjika bër zonë. Kjo është logjika. Sa më radhë ke këta që gjeli trafik. Kjo është logjika. Protesta është për hallet, hallë personale, nuk prodhohet për zonë civile për një hallin e një individi. Ju besoj se keni parasysh shembjet e djegjes të Athinës. Kur bllokuan studentët kryqëzimit të Tiranës, askush nuk u zemëruan. Askush. Të gjithë nga fikën e Zotit Andorit. Fikën makinat në trafik, dole nga makinat dhe ju bashkuan studentve në protest. Po krasoni gjërat që janë të ndryshme. Jo, të ndryshme janë, po qëtërinjë është një, do të bashkohën e qëtërinjë. Po me qënë se kërët për shqetsimin e prikjes në trafik. Historia e Sirit ishte krejt tjetër gjë. Por mosbindja civile ishte pjesë e një tjetër marrëdhënie. Për një qëtërin publik, nuk merët për një gjë private. Nëse bën privatisht, për një gjë private, së shme bë mosbindja civile. Me revolucion në mendësi, në sistem e shumë qka tjetër, ajo që kishtë të bëndë me studentët, që i fliste gjitha artë me son, ajo tjetëra ishte krej tjetër gjë. Gjithësësi, a studentët nuk gjithë në zhjithën që kërkuan. Zotë Andone? Ka një problem për... Letëm, një një fjallin, Zotë Andone, ju lutëm, a mund të rështetoni im panelistin? Dhe në fund, u provua që qytetarët kishin të drejtë. Një nga arsyet që ju paguat në zhjithje. Prandaj, paguam në zgjidhje për asaj, jo më zgjidhje, ne paguam në zgjidhje për Kum Gjogës, për Shumë Vetuj, për Erion Veliaj, për Bajrave, për këtyre paguam në zgjidhje. Atje zotri, aty ku fitoj Partia Socialiste, me që se kërkoni ju a respektoj shjallën, të respektoj një fjallën e panelistit tjetë. Për gjo, të do të politika që është, me që se në zanatin u zëvëtë një garë, zotri Vangjeli e kishte me rakë të athoshtë të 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 respektu shumë parë. Po, drejt, ja këtheju në përgjigjen. Një nga arsyet pse u fitua Lorenz, dhe ti duhet shofër shifrat se i ke merak shifrat kur të duen ty, ajo zonë ishte pikërish në sajta asaj proteste, dhe ato protesta do të frimzonin fitoren e çdo lloj zone, se nga aty do të përjashtoheshin të gjithë njerëzit që dalin dhe flasin për fiktivitete dhe bot imaginare dhe me teza imaginare që i shpikin vetë për t'ju dukur vetes vetë si të mençur. Rrin të qenë tani dhe përgjigjet e shkoj e Zotit Andoni. Këtu që duhet të thojë Zotit Balliu është kjo, ta mam shërtimi dalja nga mosbindjet civile në pjesën e protestës, kjo është problemi Partisë Demokratike, sepse njerëzit kanë nevoj për protestat të tila si që bën studentet, sepse para parashtruan një ide dhe dyta e mbështeten sinqerisht. Qënë që dojë të thoja Zotit Balliu është kjo, që në disa momente, shumë eksponentët djathës nuk kuptojnë ta mam të thelbin e njerëzve djathë, që të thelbi djathës është të mbaj shtetin, të drejtoj shtetin dhe në përmjet shëmbullit vetë, të tregoj që shteti bëhet këshu. Dhe këtu duhen gjetur format që publiku pa konfundon këtë pjesën e mosbindjes civile, që sa mirë është shpjegoj shumë mirë, do në thënë është e pa mundur, lidhja individit me shtetin, është gjithmonë e me pakët. Po, edhe mua më duhet të pyes, a është kohë që prevalojë shembull se si duhet? Po, në shto vënd, jo, shto vënd për në shëmbujt e vetë, dhe prandaj ndajen liderat, prandaj retorike e Zotit Berisha ishte retorike për sëritur, dhe liderat e vërtet dhe njerëzit e vërtet që ka nevoj Partia Demokratike, janë ata që do kenë vizionet e të armët,
se në mendimin tim nuk janë këto problemet reale të Shqipërisë. Nuk përkojnë me problemet tona. Nuk përkojnë me problemet reale të Shqipërisë. Është momenti për pak sekonda publicitet, deri kthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit të debatit, ju vazhdoni na ndiqni, kthehemi vetëm pas pak. Të nderuar shikues, rikthehemi debatit drejt për drejt, jemi në pjesën e tretë dhe minutat e fundit, por para se të vazhdojmë debatin me panelistët, shohim një intervistë që shoh gazetaria A Dysjenen ka shkëputur nga protesta e kësaj mbrëmje dhe është zonja Argita Maltezi. Në pak sekonda, qëndrimi i saj për protestën, por edhe për teatrin në kushtet arrestit të shtëpisë. E dëgjojmë pak. Sot Zoti Berisha nuk do të flasë dot nga podiumi. Në fakt, dashur miq, zonja Zotri, në mënyrë shumë i nderuar kryetari i Partisë Demokratike, fjala më e bukur mbahet nga gjithë ky lum, profesor doktor Sali Berisha, nga lumë njerëzish dhe lumë vullnetash që sot tregojnë që lumit mund t'i bëhet prit, që historisë mund t'i ndryshohet rrjedha. Sot është 20 shkurti. Guximi është problem. Kur trier hoxha. Demokratezi sot janë bashkuar deputet. Është bashkuar një pjesë e Partisë Demokratike, por historisht kanë mbetur disa pa u bashkuar. Më në krye zoti Lulzim Basha. Sot Lulzim Basha nuk është përfaqësues i popullit opozitar, por i pazareve me Edi Rama dhe mbroj njëri. Dhe besoj që nuk ka shqiptar që nuk e ka këtë të qartë. Por falenderuar deputetët e tjerë që nuk janë bashkuar deri as të hapur, prej ju që vrat frikën dhe ju bashkuar. Kjo pjesëmarrje dhe ky bashkim tregon që durimi si është gjithmonë përfitimtar, është karakteristikë fitimtare. Ja pyetja ndoshta të vështirë për juve, por një moment që jemi përpara zgjedhjeve. Zoti Berisha ndodhet në arrest shtëpie dhe nuk dihet si do shkojë procesi gjyqësor. Ai duhet opozitës një kandidat për kryeminist, një lider, që të jetë kandidat për kryeminist duke parë dhe situatën që ka zoti Berisha me drejtësi. A kemi në sot një parlament që kontrolon qeverinë? Kjo besoj që të gjithë kanë qartë. A kemi ne komisione hetimore që kryen funksionet parlamentare? Ishin sepse ka ligje të qira, po se ka vullnet të tij. Jo, është pikërisht Edi Rama i agjent qytetar që do ta zhbojë. A kemi ne gjendje të lira dhe të ndershme? Dhe pa diskutim që çdo gjë tjetër do të shkojë në vendin e saj përpara se të shkojmë në zgjedhje. Unë jam shumë, kam shumë besim që
Shqiptarët do të marrin fatet e tyre në dorë. Rikthehemi në transmetimit, ky është e qëndrimi i zonës Maltese sot nga protesta, zotineza. Fakt, dikur u diskutua edhe ishte mundësia që ajo të ishte alternative projektuar nga Sali Berisha për qendra zhgimtare, megjithëse është e zvetnuar dhe duket sikur po zbehet. Gjithsesi, përkraja dhe solidariteti i saj ishin aty sot. Është fëmijët e Zotit Berisha kanë qenë vazhdimisht të përfshirë në aktivitetet e Partisë Demokratike, sidomos në protesta, sidomos kur Partia Demokratike ka qenë në opozit dhe kryetari i Partisë Demokratike nuk ka qenë as Sali Berisha, ka qenë Lulzim Basha. Ne që kemi qenë gazetari, kemi parë në mënyrë të vazhdueshme, të pranishëm në aktivitetet politike. Unë nuk shoh, është biseduar, domethënë ishte një temë diskutimi, unë mendoj se ishte një temë diskutimi natyrisht shumë interesante edhe për momentin. Askush nuk mund t'ia ndaloj, qoftë edhe fëmijët e Zotit Berisha që të aspirojnë për karrierë brenda Partisë Demokratike, e natyrisht edhe brenda atyre produkteve që ka një parti politike kur fiton pushtetin. Por e gjitha kjo është rregulluar tek kjo parti politike, është rregulluar me statut. Ajo çfarë ne kemi parë tek Partia Demokratike ose tek njerëzit që flasin për Partinë Demokratike, duke konsideruar veten pak afër saj. Domthonë, por që mund mos të jenë njerëz brenda Partisë Demokratike ose në janë të ndarë në këtë mendim, ose mund të ketë një trashëgimni në thojza nga Berisha tek fëmijët e tij për të drejtuar Partinë Demokratike. Ka që e pranojnë në brenda logjikës së statutit dhe brenda logjikës së garës, ka të tjerë të cilët nuk e pranojnë. Domthonë, thonë që nuk është produktive për Partinë Demokratike. Unë mendoj se kjo nuk është një çështje debati që do t'i bënte të nder Partisë Demokratike të hapej si debat tani në këtë çaste. Megjithatë, çfarë sjell momenti është e pamundur të parashikohet për shkak të ndryshimeve të shpejta, për shkak të përmbysjeve të shpejta që mund të ketë në vijim në politikën shqiptare, dhe gjithmonë duhet patur parasysh që duhet të përballemi edhe me befasit, edhe ndonjëherë edhe të jemi detyruar të prononcohemi dhe të komentojmë ato befasi, edhe pse nuk përmbushin ose janë krejt ndryshe nga ajo çfarë mund të kemi thënë pak më herët. Sigurisht. Sot janë ndonjë fakt ajo që bën përshtypje, nuk e di nëse është dhe impresioni juaj, por zonja Maltese Berisha edhe këtë radhë ndryshe nga një pjesë e mirë eksponentëve të Partisë Demokratike që u aktivizuan me një fjalë rasti edhe në këtë protestë, duket sikur sjell një frymë freskie, ndërkohë që pjesa tjetër e fjalimeve janë anakronike, thuajse një ripërsëritje dhe riciklim i vetes. Po të marrësh edhe fjalimet e 2019-s, ndoshta në të njëjtin kontekst i gjej. Keni parasysh diçka që fjala e zonjës Maltese është një fjalë e cila tek e fundit ke njerëzit e Partisë Demokratike perceptohet pak si një lloj ekstrakti fjalës së Zotit Sali Berisha, ndërsa është krejt ndryshe për çdo njerëz që ngrihet në foltorën atje. E pare që punon për veten e vetë, e dyta duhet t'i japi mesazh demokratëve, dhe treta duhet t'jetë brenda gjithë kohezionit Partisë Demokratike. Ju si u tingëllon? Pesha shumë e madhe. Unë besoj që zonja Maltese mundohet që t'jetë e kujdesshme, nuk do doja që t'kishte ambicie brenda Partisë Demokratike, sepse dhe me kaq, me praninë e zonjës. Asi ka pohuar dhe asi ka pohuar. Sepse në qoftë se do i shpallte këto, vërtet do krijohesh një precedent jo i mirë, pa çka se statuti e lejon, është individi Partisë Demokratike dhe ka aspirata, por pjesa e nepotizmit në Shqipëri është pjesa më e dhimbshme, dhe për hir të vërtetës fëmijët e Zotit Sali Berisha, përveç pjesës non grata, kanë dhe problemin shumë të madh që nga një pjesë e publikut që jenë në pjesën e të pasurve, të vendit tonë të pasuruar. Zoti Berisha e quajti fëmijët e shqiptarëve, besoj edhe po. Kjo është pjesa patetike e Zotit Berisha që është shumë i kujdesshëm, e njeh shumë mirë retorikën publike dhe në momentin që përdor fëmijët në retorikë publike, është pjesa më e lartë e ndjeshmërisë. Po. Por keni parasysh që Partia Demokratike është shumë më tepër se Berisha dhe këdo tjetër, dhe mbi të gjitha ka ardhur momenti që të ketë identitetin real që të mendoj për kthimin në pushtet. Ky është problemi i madh as Berisha, as fëmijët e Zotit Berisha. Fakt, zonja Maltese Berisha ishte e kujdesshme me këmbë në tokë dhe thuaj sekret realiste kur u pyet edhe për mundësinë e largimit apo zëvendësimit të jatit të saj Zotit Berisha dhe mundësinë e distancimit nga posti ose pretendimi për kandidaturën e kryeministrit. Tha që në fund të fundit beson se deri në momentin që do duhet vi koha për alternativë dhe për zgjedhje, të gjitha këto çështje do duhet të kenë marrë zgjidhje.
Mendoja para që edhe sikur të ishte çështje në diskutim që nuk është, po edhe sikur të ishte ka bota shumë bujsa të duash nga Bushët të Papandreu, të Micotaqes, nuk kudo në botë ka, sidomos tek e djathta, nuk është në një, nuk do ishte ndonjë habi. Së dyti, po kjo nuk është një çështje që është shtruar. S'ka zgjedhje në Partinë Demokratike, nuk po ka një kërkesë për ndryshim të leadershipit të opozitës, përkundrazi, ka një rritje. Po realist, kjo është një hipotezë e cila ka qarkulluar. Edhe është diskutuar, nuk e di nëse ju e keni marrë seriozisht në konsiderim brenda strukturave të Partisë Demokratike. Kemi ta marrim në konsiderat sepse është një çështje që nuk është as e shtruar, sepse s'ka as zgjedhje dhe s'ka as një kërkesë. Nuk e ka mohuar as zonja Maltezi e pyetur vet, dhe as zoti Berisha e pyetur nominalisht mbi këtë çështje. Po është shtruar nga mediat, e ngrenë pyetjen vet dhe duan të krijojnë një emision për këtë, po kjo nuk ndryshon faktin që nuk është një çështje që është shtruar. Në Partinë Demokratike nuk ka aso kas nesër gjerë. Jo, dini edhe gjenezën e lindjes e ti debati, rishfaqja publike në një kohë të vështirë për zonë Berisha, dhe aktivizimi i zonës Maltezi njërë në kongres, tani edhe në protesta. Unë mendoj që edhe juve, në që se ju arrestojnë bashortin edhe babajnë, mendoj që edhe ju do dilnit në protest dhe do ishit më aktive. Çdo njeri do e bën të atë. Po vare se lajmë do të përbëja unë për ambicien dhe përshëndrinë. Shkanë si ajo përbën lajmë më shafësia e saj. Ndërko që zonja Maltezi ka qenë dhe gjithmonë aktive. Së shera parë që del ka një shtim, pa tjetër, është normale për shkak të situatës. Por, këtu nuk ka një çështje që është thruar që hajtë se ka zgjedhje nesër dhe t'ja diskutojmë. Kur themi aktive dhe ju a përmenda gjenezën e kësaj hipotezë të ngritur, ishte kongresi kur ajo mori fjalën. Po pikërisht. Ishte hera parë që ndodhte diçka e tillë, sepse ajo ishte më se normale dhe ishte më se normale, sepse është një retorikë e cila kishte gjykim, kishte edhe qendrim politik të nuancuar. Unë kuptova pyetjen dhe po ju ja përgjigjen. Ose sepse bëni sikur nuk ekziston si hipotezë. Po jo, mos si hipotezë ekziston sepse e kanë thënë, e kanë kërkuar, po e kanë bërë mediat vetë sikur ka zgjedhje nesër. Nuk ka zgjedhje, as nesër, as pas nesër, as pas nesër, nuk do shikonin zgjedhjen në Partinë Demokratike. Nuk shtrohet fare si debat në Partinë Demokratike që do ketë zgjedhje dhe do kandidoj jo zonja Maltezi, po asnjë person nuk po kërkon as të kandidoj. Njerëzit janë dakord me leadershipin aktual të opozitës, njerëzit janë dakord të ndjekin të leadership, njerëzit janë dakord në projektin e aksionit të opozitës në bërë nga ky leadership i Partisë Demokratike dhe i opozitës. Tërsi, atëre, ju mund të ashtroheni si pyetje. Dhe përgjigja është kjo, që rastet të tilla ka, dhe në qoftë të se në të ardhmen zonja Maltezi, apo kushdo, familjar apo jo, i zotit Berisha, apo çdo qytetar tjetër që ka ambicie të jetë në kryet të Partisë Demokratike, që është më së normale, unë do të ftoja që çdo njeri që ka ambicie, të ndjekë ambicjet e tyre, gara vetëm mirë i bën Partisë Demokratike. Por në këtë moment, kjo është një çështje që nuk është me momentin, nuk lidhet me momentin. Ndërkohë që sot në këtë moment mendoj unë të paktën, edhe për shkak të atij diskutimi që bëri dhe deklaratave që dha edhe zonja Maltezi, po edhe deputetët atje, ju më të drejtoni që janë pak fraza të përsëritura nga 2019, është normale sepse problemi është i njëjti. Krimi, korrupsioni, varfëria. Dhe ato normal që situata e opozitës është e ndryshme dhe evolucioni brenda opozitës dhe kompleksiteti është më i madh. Duhet thënë që erdhi një moment që situata e opozitës u vështirësua për shkak edhe të përplasjes brenda saj. Sot opozita është për shkak të bashkimit në rritje. Si rrjedhore e këtij bashkimi ka një frym në rritje brenda opozitës dhe është kjo frym dhe kjo punë që lehtësoi edhe organizimin e kësaj proteste për të patur një protestë të saj kaq masive në një moment kaq kritik për vendin, ku kemi pjesën e shpopullimit, ku kemi pjesën e presionit, siç e pat dhe ju, dhunën që ushtron qeveria ndaj kundërshtarëve politik. Në këtë aspekt, mendoj që sot fokusi duhet të jetë, besoj për çdo qytetar, është që kjo protestë sot e ka ringjallur një shpresë, një pikë shpresë që ky vend mund të rregullohet, që ky vend ka mundësi të bëhet dhe nuk është e thënë që duhet të ikin gjithë shqiptarët që tre Edi Rama me Spiro Palin apo me Tona. Të shohim se çfarë ndodh pas së protestës zot Ivangjeli për fund. E dëgjua zonjën Maltezi? Po e dëgjova. Ju bën përshtypje diçka në retorikën e saj? Në fakt dhe të paktë atëherë shfaqur publikisht sot në një protestë pa prezencën fizike për herë të parë Sali Berishës, që flet ndoshta me shumë normalitet edhe për situatën, pranon dhe probleme dhe sheh me një sy më realiste të çfarë po ndodh me opozitën në prag të zgjedhjeve. Zonja Berisha mban një mbiemër buçitës, një mbiemër me peshë shumë të rëndë. Dhe pavarësisht të gjithëve debati që u bë, si një mundësi që ajo të ishte zëvendësuese ose pasuese e të atit, në fakt u paragjykuan nga të gjitha palët. Kush e pranonte dhe kush e refuzonte, harronte një të vërtetë të thjeshtë.
që në fund fundit këtë do të ishte një proces që do të kalonte në mes të votës. Nëse demokratët do të vendosin të ishte ajo pavarësisht mbi emrin që ka, tu nuk do të kishte absolutisht asgjë të keq, përveç se një ushtrim demokracie. Peshe mbi emrit pastaj nga ana tjetër bën ato që. Gjithë mbi emrin, do ta bënte garën të barabartë dhe do ta linte kandidaturën rivale të pakompleksuar. Kjo është tjetër histori, sepse zoti Berisha e kishte mundësinë të bënte birin e tij politik pasardhës, do të ishte sërish në të njëjtën gjendje që të bënte edhe bijën e tij biologjike sërish pasardhëse. Po ky është një vendim i cili nuk i takon askujt. Vendosin vetë demokratët se nga cilët do të qeverisen. Problemi këtu qëndron tek ajo që e përmendi sërish Beni kur thotë që PD-ja vetë është më e madhe se Berisha edhe në këtë moment. Dhe kundërshtarët e Edi Ramës, nga ana tjetër, janë shumë herë më shumë se PD-ja. Dhe ky është problemi që sondazhet të besueshme nxjerrin 50 deri në 60% shkallën e refuzimit të shqiptarëve ndaj kësaj qeverisje. Por kjo shifër nuk përkthehet në pohim të alternativës tjetër, që është alternativës tjetër. Dhe duke gjykuar për këtë gjë, një frazë për cilën dhe ju më troqet vëmendjen të zonjës Matezit, të cilën ne konsultova dhe me sajtin tuaj të mrekullueshëm, kur përmend Lulzim Bashën në këtë gjendje. Në thelb unë besoj se zonja Matezi ka të drejtë kur thotë që ai nuk është pjesë e opozitës. Kështu ka menduar edhe atëherë kur luftonin, gjithë opozita luftonte për ta bërë atë kryeministër, një mision i pamundur, a thua se ishte Tom Cruise. Problemi është në këto kushte, opozita ka nevojë të dëshpëruar edhe për votën e qytetarit Lulzim Basha, pavarësisht se ai ka lëvizur nga një karige në tjetrën, ka nevojë për votën e çdo shqiptari që refuzon qeverisjen, por që nuk e pohon atë opozitën si alternativën përballë për qeverisje. Unë gjykoj që ka shumë pak kohë deri në 2025 pranverën e vitit të ardhshëm, me kusht që të mos ketë ndonjë surprizë. Sipas rregullit, Edi Rama vetë ka refuzuar vazhdimisht publikisht një gjë të tillë. Po ndonjëherë ndodh që çfarë refuzon më së shumti është ajo të cilën ne ke. Që janë zgjedhjet e paraqitshme, domethënë. Janë zgjedhjet e paraqitshme. Është ende opsionale? Asnjëherë nuk kanë qenë të përjashtuara. Ju ka përjashtuar kryeministri vetë me zot dhe figurë. Asnjëherë nuk janë të përjashtuara. Zgjedhjet e paraqitshme nuk janë as dram, as trau. Dhe edhe për shkak të kushtetutës son, një lëvizje e lëvizjes. Kryeministri pas ka gënjur në shëngjin, kur i premtoi dhe u zotua që nuk do të ketë zgjedhje të paraqitshme. Mund të ndodhe edhe kështu. Ndoshta ai ka përdorur për të qetësuar. Mund të ndodhe edhe kështu. Mund mos ta ketë ndorë Rama për të vendosur për zgjedhje të paraqitshme. Mund të vinë ka disa skenare të tillë. Të ngjarjeve të tjera diku tjetër. Kjo nuk është domosdo një gënjeshtër. Në politikë situata ndryshon edhe mendimi. Edhe kështu siç po shkojmë në një rrjedhje të zakonshme të kalendarit politik të vendit, opozita duket sikur është në befasi e sipër. Edhe pas zgjedhjeve paraqitshme. Për zgjedhjet e nesërme, pikërisht për të arsyen që u thash në kryeterës, kur ju desh 2 vjet për të bërë bashk, kur në 2 vjet të gjata dhe të mundimshme për shumë këndë dhe të padobishme për shoqërinë, është krijuar ky mistifikimi i frikshëm. A do thoni sa ku do t'ju duhet që të bëjnë alternativë për 2025? I vullës dhe siglës. Le të mos i paraqyjmë, janë këtu për të na demonstruar alternativën. Nuk është as çështje juridike, as gjyqësore, as pengmarrje Ramës, por është një marrëdhënie mes demokratësh, nga të cilët njëri pjesë e ekuacionit është sërish Lulzim Basha, që përmendi zonja Maltezi, që e mban peng. Tjetri është zoti Gazmend Bardhi, i cili është autori tekstit që shpjegonte se pse vula duhet të ishte në këtë krah dhe jo në këtë. Kjo është e kaluara. Zoti Balliu, në sekondat e fundit, më thoni sepse nuk më dhatë një datë se si do të vazhdojë agjenda juaj, qoftë një proteste tjetër apo e mosbindje civile. A ka një akt tjetër i parashikuar me datë? Opozita ka një plan. Dhe bashkë me atë plan, një rëndësi është dhënë edhe asaj çfarë u diskutua këtu për dhënien e alternativës.
Mosbindja civile nuk ka diskutim që do të vazhdoj dhe do të shtrihet. Zgjedhjet e parakohshme pa tjetër që janë gjithkohës, në çdo shoqëri janë për hir të vërtetës, por këtu janë më shumë se kur, sepse po ngjerrin shumë pak socialistë jashtë burgjeve, se Rama po i shet gjithë një nga një. Dhe do vazhdoj të shesir të tjerë, sepse është marveshja që ai ka. Unë lëshoj këta për të shpëtuar kokën time. Problemi është që në fund dhe koka e atij do të hahet. Dhe kjo është diçka se thua është e garantuar jo nga mua apo nga opozita, por nga historia. Kurse për sa i përket Përzim Bashës që ti kërkoshit më shumë gjasa ka. Po, më shumë gjasa ka të votoj Lenci për PD-n se sa të votoj Lul Basha. Kështu që është kot ajo që të kërkojmë të bëjmë tani sikur e shikojmë Lulin si opozitar. Luli paguhet mirë që Luli paguhet mirë që sapo ka marr 106 milion lekë të reja për Partinë Demokratike. Pikërisht për të bërë çfarë? As protest, as gjë, vetëm që dali bukur në fotografi. Po, prandaj nuk e voton, prandaj nuk e voton. Kush e paguan atë? Shteti shqiptar. Kush e kontrollon shtetin? Edi Rama. Pse do votoj ai? Ai paguhet me qindra miliona lekë në këtë formë dhe në forma të tjera për të bërë këtë punë. Por për paktën ditën e sotme, mendoj unë që një fitore tjetër arritur është ky diskurs tani më ka vdekur. Këtu opozita është e qartë kush është, opozita është bashkuar, opozita është në aksion, opozita e ka vrar tezat e mirë paguarat qeverisë që nuk ka opozitar në Shqipëri kundër Edi Ramës, jo vetëm që ka, po janë më shumë sot se ç'ishin dje dhe më shumë do të shtohen sepse me këtë pikë bi dakord me sipas ju shëndarjes Lulzim Basha është i mbjetuari me 11 të tij. Lulzim Basha është një rrugtar i qeverisë, por politikisht kufom totale, njëri politikisht i vdekur. Le të sprovohet se do të jetë testi me votë. Zoti Andone, një fjali të fundit. Një fjali, politika është marrëveshje dhe mos u çuditni që Basha të gjej gjuhën me këtë pjesë Partisë Demokratike. Ashtu siç e thashë. Regjistroheni mirë, nuk gjehet. Atë që ju kam thënë, Basha duhet njeriu i parë që do hedhë Berishën, besoj ju e mbani mend. Po, e keni thënë fakt. Po. Po në këtë rast keni indicie apo po parashikoni që në politikë kur nuk thuhet kur? Politika është marrëveshje. Të bash më gjëra të tjera. E dëgjoni zotin Balliu që ka kurajon për të thënë kur më një herë? Ja, nuk do. Nuk do. Nuk do. Garantoj ajo është një çështje. Po shikoj, pse nuk mund ta mbyllim? Pse nuk mund ta mbyllim që se më qenë se gani protestës ishte po sot do kur. Po sot nuk ndryshojnë ndonjë gjë madhe. Jo, ndryshuan shumë gjëra dhe thënë veshë zot Evangjeli që ndryshuan shumë gjëra sot. Po çfarë nisi Mosbindja? Sot filloi alternativa. Sot u fol për qeverisjen e së nesërmes. Sot doli opozita në shesh më e bashkuar se kur më parë. Slogan është ai domethënë. Sot këto sot do ta futim në sot zotit në gjithë çës po shumë bash domun. Mund të ketë meqense u hap si diskutim apo ja në fund të një fjali, meqense u hap si diskutim se u tha përsëri, u përsëri që jo po do bëhet kush do kandidoj, kush do kandidoj. Në ditën e sot me që ishte një triumf për Partinë Demokratike dhe opozitën tërësi dhe ç'është e vërteta për çdo qytetar opozitar në vend, ishte edhe një triumf për leadershipin, se than, jo, shikoni sa pak veta janë, jo, shikoni sa njërës ka. Urojmë të kapitalizoni dhe të përdoni si që duhet. Kapitalizimi është detyre opozitës, dhe që ta zotë Evangjeli që ka edhe më shumë opozitar në Edi Ramës, është detyre kësaj opozitit të kanalizojë çdo frym dhe segment opozitar. Do të jemi këtu për ta monitoruar, unë ju falenderoj për kontributin në debatin e kësaj mbrëmje. Mos i ndisni të gjitha mësimet e zotit Evangjeli, një pjesë vetëm. Po kishin dëgjuar. Një pjesë ka, po ka çuar. Në virus kishin dëgjuar. Kishin dëgjuar vazhdimisht do ishin ndryshe. Përsërit e personazhi i preferuar zot Evangjeli. Ne kemi mbërritur në fund të debatit për të mbrëmje. Ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Ndajemi këtu për të zhdukuar sërish nesër me debatin e A2 CNN në orën 20:30 minuta. Deri atëherë nga Una Albalishani, natën e mirë.